që më ke dhuruar tani për çdo nat, po më lën të zhuar, donë se jam dar zemra të donë ty, por kujtimi me ti loti ngrirë në sy, në flakën e darjes po t'i shem dhe vuaj, por kujtimin tem për ty po e ruaj. Ndrasesh mu fik lotoj në syt e mi, por kujtimin tem po e ruaj në vetmi. Sepse syt e tu ende i kamal, por ti pa penduar lam të mirë më the, me busesh jenë tënde do të kujtoj për her, në flakën e darjes po t'i gjem dhe vuaj, por kujti për ty po e ruaj. Ndrasesh mu fik lotoj në syt e mi, por kujtimi tem po e ruaj në vetmi. Mirë mbrëmje dhe mirë se erdhët edhe në këtë javë në Kosovë Show. Në emër të atyre që mbajnë këtë emision, stafit tonë dhe në emër të partnerëve tonë, ju urojmë një fund vit të mirë. Partnerët tonë janë Cima Construction, kompania më e madhe në Republikën e Kosovës për ndërtimet në Fush Kosovë, Prishtinë, Soarek, Ferizaj, pra emri më i madh i ndërtimeve në Republikën e Kosovës. Pija zyrtare tash e shumë vite, Golden Eagle, pija me shitur made in Kosova në mbar botën, si dhe linjen Relax 100% pa sheqer. Nga çdo shitje e kësaj kanaçe ndahet një fond i caktuar për njerëzit më nevojë në vendin tonë dhe aty ku ka shqiptar. Artona Green Park është një lagje më e madhe që po ndërtohet në Arton, lagja me 300 shtëpi. Tani shitja veç ka fillu, Artona është vendi ku të katërstinit janë shumë të bukura në vete, tash koha dimrit me i bukurin botë është Artona Green Park në Arton, 20 minuta për Prishtinës, e ki shpinë malë, jeton verës, dimrit dhe knoqësh. Arioni Kompani është rikthyer tani me në Kosovë, gjigandi ndërtimeve në Mitrovicë, vështrej tani edhe një lagje të re në Prishtinën e re, si shpo quhet. Arioni Kompani është kompani që garanton për cilësin e ndërtimeve në Republikën e Kosovës. Allegro 1 dhe 2, shtëpia tashme të njohura VIP në vendin ton e keni në Arton, në vendin e quajtur Makresh, të gatshme, gati të shitura shumica, vendi ideal në qofë se doni me jetu me njerëzë që dalin në për televizion e keni vendin në Allegro 1 dhe Allegro 2. Ajë që po ndërton një rokaqej të lartë në Prishtinë, me i lartë në Prishtinë quhet Arditi Grup. Ata që dojmë jetu në qendër Prishtinës, vendin me të lartë në Prishtinë, Arditi Grup ja u siguron banesën në këtë vend. Emi Event është një kompani e re që e tuti do tjetë me ne. Emi Event është kompani që dekoron çdo event të juaj familjar me lokal në qendër Prishtinës, te katedralja mundeni me shku me vizitu, si dhe me i po punën e kësoj kompanije në për rjetet sociale. Pra, Emi Event, çdo event juaj e ban under realitet. Faleminderit këtë partnerëve tonë që janë me ne, do t'jenë dhe në vitin që tash po vjen. Mesafir për sonë dhe mesafir special për mu, se i kam këtu për balë, edhe kohë në fundit kanë qenë shumë të zhurmshëm. Nuk ka met njëri pa umorë me ta, mediat, më ndëj fillun përves medjave, fillun me umorë edhe njerëzit e fesë,
po gjallar, e të tjerë. Bas tjallë për emisionin që tashme në Kosovë, po banë shumë zhurum, It's My Love, një format që tashma dim gjithë, It's My Love e dim kush është, i kam sonte ata që e drejtojnë këtë emision, si dhe dy nga konkurrent që janë brenda këti emisioni. Andigona Kutori? Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjejmë. Samet? Një mama shpëtim. Shqiptarë, kreks, pithamë, shqiptarë, pithamë, këtu. Edhe Valoni. Valoni Andigona janë producent e këti emisioni, që tashme e dim gjithë, dhe sonte i kam këtu për me i pytë, jo, të mijat pytit për të publikut. Samet, mos i të kam të parin, që nuk gëzuar? Gëzuar. Andi, mirë se ke ardhë. Hajde, gëzuar në desk. Mirë se keni ardhë. Val, mirë se keni ardhë. Me një shpi jemi, amo nuk shimi shpesh, rallë shimi. Një, dy, tre herë një javë, t'jo ma shumë se nga kjesa bënd vetën Samet. Pa ndikur, mirë se ardhë. Mirë se gjeta shpëti. Apo nërë? Jo. Në zetë është, të nashtë në zetë. Val, mirë se da ke ardhë. Falim derit. Samet, mirë se ardhë. Po që i grek me emrin kështu me atë pseudonimin, shpisnam i thonë gjemënd. E thonë po të ditojnë me atë faqë. Ndrej, ba në pak shqiptarë të ashti. Bëllë grek mo. Jo, nuk do me thonë të ashti. Qëre, gjdo pseudonim nuk do me thonë të përshtatë. A kuptan, që ka pseudonime që nuk e dënë personi që e mon, po... Ti të kamet pizurit. Unë kamet pizurit pak a shumë. Nej, se pizurit po jë ndërlidhë pak a shumë për që ata. Andigona, po dole me njësë emisionin sonte me zhurmat që i ka bo emisionit cilin e dejtoni ti edhe Valoni. Të njëtën, onë jeni edhe producent e bashkë me Valonin, po njëtën të tërë jeni edhe opinionist e emisionit. Keni bosh, emisionit ka bo shumë zhurmë gojnë e fundit, deri sa një njohë ditë këtë sulmë, më thomë këtë cak i sulmeve dhe mediale dhe shkrimit të ndryshme dhe mandi reagun edhe kleri fetarë që është në Kosovë, të hoxalarë të qunë pak reagun. Qysh përkofizoni ju si drejtus këtë zhurmë dhe një farforme aty u shfaqe dhe dhuna në emision? Shpetem, na jemi një shoqëni e mbyllën, një shoqëni e cila nuk i pranon fakt defektet e veta. Na si emision me qenë se punojmë me tri edhe me njerës të cilët fakt nuk janë të thirun me dalë në televizion, është një reality show, janë njerës të cilët e dojnë televizionin, por nuk janë profesionist të televizionit, njerës të cilët kajnë ardhë, kajnë konkuru, pa pas thirje, nuk janë thirun me eduku gjenerata, asë nuk janë të thirën me thanë diçka të menëshme, ata ka në ardhë me prezentu vetë vetën e me lip një partner njetë. Unë e mendoj, edhe na si produksion mendojmë, që se cili problem është 50% i zgjidhën nëse shtrohet si duhet. Nësaj problem shtrohet edhe bisedohet në një mënyrë ose në një tjetër. Problemet e cilat heshtën zakonisht rriten. Në shoqërinë tonë ka dhunë. Është evidenta ajo, e dimna, të gjithë që egziston ajo. Tash, pse na kena pas guxim mi diskutuat dhunë, e kemi përjetu një sulm nga tona antë, e cili ka qenë bajagi i vrasht, na nuk kemi reagu, sepse mendojmë që nuk kemi pse me reagu, edhe mendoj që se cili problem që heshtet, vetëm zmadhohet, na kena vendosë mi fol, edhe kena fol, tash pse kanë reagu njerëzit, njerëzit duhen me reagu, nuk ka dhunë vetëm në familje, po ka dhunë të nëndë, kemi pas dhunë edhe në parlament, edhe në studio tjera televizive, edhe në të nëndë, ta shumë se di, që ka me thonë, që kjo është, që ka mendoj, mendoj që absolutisht dhuna nuk duhet me qenë, asë për kraun, po asë mua arsytume, përveç asaj që nuk mundëna me më shefe dhe me thonë që nuk egzistan, ajo egzistan. Valon, që ka mendojnë të për dhunën që është faqë në televizion? A u dosh më të ndërru aja pjesë? A u dosh më hjek aja pjesë për transmitimit? Ndëgja, pjesa është hjek, nuk është qitë. Shpesh ndodhin konflikte aty, se që ashtu vetë emisioni është real, po mas hjek e më pa që së pëdojnë me u pajtu edhe me e kuptu që kanë bo gabim gjatë gjërimit emisionit, na kemë vendos me qitë mas një kohë. Me thonë, nuk ka dalë ajo gjatë emisionit, po ka dalë në emisionit tjera, kur kemi vendos me diskutu dhe me pa gjithë, me kuptu edhe aktert që kanë marë pjesë aty, me kuptu që sa keqë është. Po tash qyshe perceptojnë publiku, le ta perceptojnë qyshe kanë qefë, sa është të drejta se cilit me pas opinionin e vetë, të e njësë masë fori prej politikës, nuk mendojnë gjithë njësaj,
një parti i merë 50%, tjera të marrin, do më thonë, edhe në shumë sene, mendimet jenë të kondër ta, jenë të ndryshme. Dhunë patem përganimet e Musliu tash në parlament, aty në komision. Ujke, nuk besoj që quët. Jam shaj edhe me tasë. I plastikës ke. Ujke, ku gjo. Shqyrë që nuk o konë qaj, se e kesh përvlu, atë ministre, më konë të pi qaj e kesh përvlu. Mirë dhe po dhunë është, dhunë pëndodhë gjithka, nëse heshtim, qyshetan t'i gona nuk zhidhim ku gjo. Duhet me i folë këto gjona. Po ju dy si njerëz me përvoj shumë vjeqarën televizion, a u dasht me qu den qatë pik? Ju se keni qu, po me toleru den qatë pik tensionin mrena njerëzve atër mrena? A ki pa qatë pjesë? Po. Aja ka qenë sekund? Dhe më thonë nuk është që ka shku, se na kërëshojmë, zdiam kini pa shpesh në permision e bëjkështu, kërëshoj që po eskalion debati, po, e ndalim, i qëtësojmë e vazhdojmë. Po ka pa shpesh tensione ku ngritë tensione gati dhe në dhunë, ma ndenë ashtë ta odoshë që atë farë tensione me nëllë ma herët pak. Po, po aty spat, se kënë të folë dyve tjërë, një unë ajo tërë të piskat, kjo prej tutës që për jam shënë e jam shëj, kjo boni gabimin e para dhe qështu. Po në kam rëndësi se ndodhen ato po ndodhen gjithë kanë. Po sigurisht ndodhen. Sigurisht, po na tash diskutojmë se den që në shkollë. Janë se janë të dëmshme. Duhet me toleru ata. Po duhet mi kallëzu publikut çu shkalojmë, skalojmë edhe jetën e përditshme edhe në familje dhe prap po shkoj prej masnalti, prej politikës. Na kem sot një pushtet i cili ka ardhur deri me votë lirë, po ka ardhur përmes dhunës. Duke i bë dhunë pushtetit të atëshëm prej rrotullimit. Kam bosh ta Molotov, nëse an këto ndaj. Po dhe po i kanë halaj, kanë akuzat e ngritne për ato punë, ta që kanë pushtetin vetë. Du me thonë që gjithka po bëhet me... Okej, okay, jo vetëm ajo, ndo, se unë në mujtë me tja dhejës të shumë kja oksanetit në gjithë moment edhe këj... Po, edhe qka bëhet nëse, dhe... nëse e heki montaj? Qka? Po. A kena zhduk? A ekziston ajo dhunë, dhe më thonë, nëse na e hekim montaj dhe populli nuk e shef, a kena zgjedh problem, apo a kena më shef? Jo, ideja është të më thash, a ka pas mundësi se në këtë emision ka pas shpesh debata, ka pas shpesh fjalë që nuk janë televizive. Po, a do të është më herët ata njerëz aty mesatarja e njerëzve që janë mbrenda në emision është 25 vjeç. Po. 23 deri 25. Po. Nëse e kam unë më ka ardhur një gjeneratë e tillë, e cila është e dhunshme në një farë mënyre. Ose ata në një farë mënyre janë ose verbalisht ose qysh dush janë gjenerata ashtu. Atëherë janë më e zhurmshme, guxojnë me thonë çka dojnë, guxojnë me shprehë mendimin e vet, guxojnë edhe me qëndrum as asaj çka mendojnë. Tash a kum fajin unë? Jo, sigurisht jo. Ata jo, janë sigurisht nuk i faj se njerëzit kur vinë në format të tilla edhe shpëtim unë i përcjelli reality show në tanë rajonin, besoni, edhe për ju bindi, e nëse kush ka qef le të hinë le të këqyrë në komplet rajonin, reality show, si formatet e Big Brother edhe të emisionit tonë, të gjitha janë edhe ma të zhurmë shme thuja se... Po, sigurisht e po. Po, në Kosovë nuk kemi mësu me po halat derin këto përmosak. Kosovë është pjesë e botës, edhe pëse përvalonim më herët dhe ka ndohë në tjera studje mu posë dhunë fizike. E dim na në tjera debate... Ndodhë për në moment tjetës, ndodhë shpetim. A këni morë mosa, ndodhë, që është ndodhë, për dim që ka ndodhë, nuk kom ime ndodhë, dhe shpesur që më kone fundit, ka ndodhë në sekund, jenë që djemë të me i pajtu me një herë, ka në qy, unë ju kom kalëzhu për i sezone sport gjithve, që qëfë se eskalon dhe i të dhuna, unë një herë kom dërhy, kom hongre gritha për i qikave, edhe... Gritha na? Po, edhe... Ju kom thonë që në mo nuk hi, kur të thonë keni kujdes nuk hi në to. Ose policia e suedisti, adhe në rejë, një tani në fund dhim na. Jo, po nuk ka nevoja, abdi se shumica kanë thonë ai valoni me durën gjepa, po me durën gjepa ju kom kalëzhu që do të, sepse jënë vetëdishëm, se cili e dinë, se cili që mujnë me folë, sa të dojnë, po nuk ka nevoj me eskalu, ta shumë në sekonda të nuk kom shkerë. A keni morë mosa? Po, e kem qëtësu, kem folë me se cilin veç e veç, i kem thonë asë i vajzë, sa do me qëfse me ndonë që duhet, a do me lejmëru policinë, jo, jenë pajtu atë ditë, sepse kem vazhdu e misionin, e vajzë atë jetë prapë ka vazhdu me... A u dashtë ju mi lërgu të dyjat? Shpetim, kjo është reality show. Po. Qëfse a njësim na me lërgu... Ka regula, më ndjela, këtu ka regula, se së nëtë me lëju një produksion më rejtë. Se mi lërgu shpetim? Spedite, a keni mendu? A zhjith në isanë. A duhe me pru mas një nashkenstar aty?
Aty kemë rastin edhe një djalë që është me master o shkenstar, i cili ka shprejt dëshirën me qenë pjesë e misionit, ku ka skalu edhe ai. Ku i thot tjetëri, thot ti insekt për mu. Pse ndodhë din këtë shkollë antikonë? Në shdo debat, në shpëtim ndodhë. Ha? Në shdo debat ndodhë. Shka po pyt për burë një qëndarë, më se më bërë nërvës dhe shpërë. Që qështu janë njës puna. Që që ta dërshë ta me të kandu që qështu janë njës. Samet, a është e vërtet që ti në emision shkon me thikë? On? Ku? Ja, e thash për humor. Andigum, pëse ndohë që shtu? Andigum, pëse ndohë që shtu? A janë karakteret e njerëzve që janë mërëna janë tjilë? Për dalim prej... A për me orën shprej i mu dukë? Me morë më shumë vëmendje? Ka njerëz, njerëzit janë të lojlojshëm. Është një emision ku janë 20 vetë. 20 energjit në ndryshme. Dikush e bënë për me rënsy, dikush e bënë për më mbrojt, dikush tjetër e bënë për, që ka dihon, e ka mënyrën, është rrit me trauma, është rrit vetë, është mënyra vetë me se si komunikon. Une përvojat e mija me njerëzë dhe bashkëpunime që kam pas gjatë gjithë karierës teme, ma kanë tregu që kjo është shabloni i Balkanit. Na jemi njerëzë të cilët një farë mënyre e kemi energjin pak matë theksume dhe jemi pak ma gjurëm në shprejhje tona, por nuk dhe me thonë kjo kur gjo, une nuk menoj që është, s'përdi, na duhen a mi luftu dhe une duhen a mi mësu njerëzi që nuk fiton kur gjo me atë punë, por nuk mundër me thonë nuk eksistan. Jo, eksistan, surresht jo, eksistan. Nuk mundër me thonë në pse e shuim, ose pse e heshtim, ose pse e hekim montaje, kena zgjedh problemin. Ka qenë arsyja, pse na kena vendosë mi qfaq, ka qenë mukja. Sepse, nëse ne e mëshefim, e kena mëshef disa herë, në sezonin e kalume janë të gjiruara 3-4 qësi raste, po të skalimi situatis, po, i kena hek montaj, po, a kena fitu diqka. Unë e mëndoj që ma te përfitojmë nëse e qesim televizion, edhe ata njerës e shofin vetën, po edhe rinia tjetër që i shef, e shef vetën se si duket kur bon kësi sene. Edhe e kupton që është gabim. Për ndryshën nëse unë e më shefi, a i më shef, tonë dhe kam e në duk që normal është mësi se di ngërkosh. Nuk është normal. Mos në qitë një keqë shtojnë disa, ata moralistat e Facebookut, të mos në qitë një poplin keqë pra. Qatat njëtit qenë që e bojnë dhune. Unë që më të shpikë. Sa rastit vrasjeve të femnave i ki, ose dhunës, ose të vrasjeve për megja, ose të vrasjeve, ose të rejhjeve, gjithë ka që ndodhë, sa rastit i ki, të cilat tek masit ndodhin, atëherë bëhet mediale. Del edhe thotë, nëse që kjo ku ka bo, sepse këtë tipi që e ka bra, e pas ka re dhe i herë grunë, e pas ka re dhe dy herë, policia i kanë thonë, hajtë pajtohi, nuk jenë mundu me e zgjidhë, ato hajtë se qëtësohi, edhe po vjetë dhe të akti final masnej që është i dhemëshë. Palem, pëse s'keni reagu dhe sante? Për shamull, pëse s'keni reagu? Keni pas shumë shkrimi, keni pas shumë reagimi, keni pas... Shpetim, na dhe në sezon të parë s'kemi reagu, na dhe në prallë me Tupan kur ka qenë, edhe në gjdo emision tjetër, nuk kom reagu ndaj komenteve, sepse kanë të drejtë, mu nuk me pengojnë, kush do që shkru në dhe folë. Oshtë të drejtë? Nëse kanë me tendenca për talet, sepse ju vyjnë klikimet, okej, le shkrujnë. Nëse ata që shkrujnë komente në Facebook, ma shajnë, pëj babes deke, në dirit e atje komplet me nona, me 40 gjyshe tëna më randë, ato ofendime, ato shami nuk kalzojnë për mu kërgjo. Ato kalzojnë për ata njës cilë të janë të frustrume dhe me nëzipesin me shajtë. Dënë me kalzu që na po bojmë dishka keqë, a në fakt a i po del aty dhe po bënë dishka keqë. Po shanë, po ofendanë, po... Ku gjë heqë, kom vendosë... Mos më morë, asme... Mos më morë, ma ato punë, asme ku gjë tjetë heqë. Na do të mirëmi me realitetin që tu. Mas në shpëtim dukurit të cilat në shëqni, në realitet, jo në për skenare, filmike, qka dion, po në realitet, dukurit të cilat na paracite neve në shëqni, ti i shef në një reality. Aty në fakt njerëzit vinë të cilat nuk kajnë qëllime, si me thanë, nuk ka skenar, nuk ka asë regji, nuk ka film. Janë të tilë, si aty, si në rrugë, si në shpesi. Ajo është shëmbëlltyra e realitetit tonë, në fakt. Tash, nëse realiteti jonë thotë që tradhtia është normale, supozojmë,
edhe duhet më mshe. Ke një, i ke njerëzit që cilë dëshuron me zveti, edhe njëni thot, unë jam gjelozë dhe jam territorial bile jam, se di ka ka një marë këtë shpreje, thot jam territorial. Jo vetëm njerëzit e thjeshtë, dol artistat në për Facebook, në për Instagrama, i thot njëni tjetërit, unë jam gjelozë dhe jam territorial. Tashti, na thojmë, okej, okay, normal qenë ka me qenë gjelozë, apo? Edhe ti në intervistat e tua, shpesh i vetë VIP ti thu, a je gjeloze, a ke grunë gjeloze? Tashi, na e provojmë gjelozin, promovojmë gjelozin këto. Gjelozia është arsyja pse vdesin gratë, pse i vret burri grunë. Gjelozia është arsyja. Na nuk shikojmë si mishëru qatë gjelozi, edhe me bisedu për gjelozin, edhe me këqyrë mi zgjedhë qatë problem, po na presim me ndodhë akti final me vdek dikush, që mas ne me fol na për gjelozin se çka ko ka dhe pse është dëmshme, a është dëmshme, si ndodh dhe pse ndodh. Po thu që kjo është reality. Po thu që këta njerëz në emision janë pjesë e shoqërisë tonë dhe janë në një reality show edhe si përfaqen, a jena qështu dhe në shoqëri na shumica ose qështu sigur. A janë tot ndodh. Shumica po jemi qështu. Po jemi. Si qysh janë protagonistë në emision. Sa njerëz i zënë në stadion. Var prej stadionit, juani nxënë 30,000 vet po ndodh. Dhe i në 100,000 vetë. Po. Edhe pa hirë e hupi gollën ai, shka ndodhë ma ta 100,000 vetë, të njonën e babën e gjuin shishe, e kanache, e dhunë. Qka po ndodhë? Po vazhdo një avën tjetër prapë njësaj, kërkush s'po folë këgjo, UEFA, FIFA, PDN 15,000 euro klubin, a u shnashe e punë, s'u shnashe. A me ndoni që u konë që kjo që ka ndodhë në mision të ju skenari vajzave që... Absolut nuk ka qenë, absolut nuk ka qenë. Aty ka shumë njerëz të cilët kanë qenë prezant, jo vetëm njerëz që i keni pa në televizion, po edhe backstage, ka shumë njerëz të cilët janë dëshmitarë se çka ka ndodhur atë ditë. Pritshmërit neve na shtin me reagu. Kur ti pret reagimin e mirë për dikujt që ti ke bën mirë, ai ta kthen kundra, atë ti aja është aktivizohesh. Po, dhe më thanë, në vetë mbrojtje, ose në vetë në siklet vetin, që ndihesh një pozitë që nuk mundesh me thanat e qka menon, është problem, se mos ne reagon ndryshe, qka nuk arsytohet, asë si nuk arsytohet, edhe vajzat e kajnë pa vetë që nuk është mirë, edhe është ma mirë që i ka dalë, edhe tash janë gjendje, me thanë, unë nuk e bojmë o kur atë punë, si sa na ta këshim shef, ta këshim bulun montaj, edhe kështë të thanë, po, veç unë e prapë, do ta vazhdoj. Kur balafaqohesh me marrën, kur balafaqohesh me gjykimin, kur balafaqohesh me pasojat e një veprimi, ti e kupton që nuk bën mi bo. E na përderisa ti mlojmë marrët tona, nuk o marrë, aja është një pjesë e jetës që ndoshta nuk po tham 100%, po shumicës njerëzve i ndodh. Shpëtim, a man rregull kish me qenë nëse portalet kishin shkru, ja, njetën e përdishme që shrejhen njështë dhe qysh me i shëru që ato probleme, a në vend se me u marrë me që ata thot, ja qysh valoni Antigona i tjetëri i lejan me bo. Ma ndaj thanë që ju i keni një farëfomi, i keni fryzjarit pak për mu, për më ndodhë kjo. A jo, nuk i kemi fryzjarit, kanë thonë i kemi fryzë se s'kanë pas ku më kapë që na po mbrojmë të dhonshmen edhe po në fakt aty tash me legjë, unë ligjën se di, le ta vlerësojnë tjertë. Në ashtë ai që gjuni pari, ai ka fajat, po nuk arsyton, se gjithmonë po këshuin, kush gjuni pari, thot edhe në Gjermani, valaj, thot e shanti policin i bjedet e huna, po nuk guxon me prek me dorë, asaj nuk guxon me të prek me dorë. Okej, shumë rregull. Po provo që dorën, është ai përcaktimi i gabuar për sen psikologjik që ndodh, ka të drejtë më vetë mbrojt njëri. Hiç s'po du me hi, a kem gjikun, a gabim apo jo. Na, si njerëz, qofse tash, ju nuk keni organizuar. Edhe na jemi të mbrojt dhunën, atëherë, po, gjykon edhe neve. Dhe më thonë edhe me mu s'ko ka dishka në regull që unë po me nëjë që aty së këndu të marrë dhejtë dhuna, po nëse aja ju ka tur dhejtë e ftyra kjo e ka këthy, unë e thomë shumë në regull është se e kom qujtë vetë mbrojtjet kësaj tjetërës. Po po kuptonë, tash edhe unë kokë ne edukun nga bim. Hade dhe, shnoshëm edhe mua, edhe mu kalëzëm që unë e kom nga bim. E rast nuk është hapë në polici edhe në prokurori. Jo, të shpetim. Nuk është hapë. Jo, nuk ka dashtë Albana në asë një mënyrë, po qëre, realizimi televiziv nuk muhet mi kapë gjitha. Po. Na, ku pëtë shpo shofim për shumë në gjdo
ka pas disa herë kur tendenca e kanë gre për jakne e nuk është pa ajo në realitet. Tash unë kot mund me fol këto që Albana sepse ajo ka mbet ajo që është pa sigurisht. Ka mbet ajo që është pa edhe le të mbes. Pa dikon avalo ne keni punuar gjithmonë me shumë njerëz këtu me ekipet mëdha 20-30 vjet, ekipet mëdha ajo, po tash kjo kjo se tash edhe jo ekipa që tash a dallon pe ekipeve të tjera, domethënë ju keni punuar me shumë njerëz, po më duket që këta janë një botë tjetër, nuk janë sigur po nxom ekipa në probë të panë gjykon 4-50 vjetë dhe ka pas një frim këtë tjetër, tash këta kanë një farprime po gjatë zhubësh me dhe të dhuna mandej. Për tema ta kanë qenë profesionalista, ka pas edhe amatër për të në po kanë qenë profesionalista, njërës të cilë t'jen hinë qatë profesion. Në këtë loj formati që kem nuk ka të lidhe ku gjohë me profesionalizmi, në më thoni vetëm i profesionalizm që lypët këtu është me ditë punën e televizionit, që ka guzën e që ka zguzën me bo. Nuk mujnë me ditë. Nuk mujnë. Formati tilë nuk ta mundëson ty me pas njës të cilë të dijin, sepse atërë ka lënë komplet në aktrim. Në spëdojmë këtë emision me bo ma aktrim. Po, beskru, për në onë, i kanë do farë vijas të ku, që dhe i këtu mund më shku, dhe i këtu zguzën me shku. Po, shpetim, po, ata nuk janë, nuk duhet me qenë as i shkollum, as nuk duhet me qenë i menqëm, as nuk duhet me qenë i bukur, as nuk duhet me pas kur gjo që me pas drejt, me pas një partnerijet. Po, e kjartë, sigurisht. Ata vinë me lip partner. Po. Edhe vinë mu njëftu aty edhe mi kaldu botës, se si mi prezentu vetë vetën, karakterin e vetë. Po, për që në di që këtu ka do regula, se së më në më orë, normalisht që ka regula. 24 orë në televizion, së më në më shasë, normalisht që ka regula. Ose e prejkë vizikisht, së kënë shpi. Normalisht që ka regula, për mënyrën se si këta komunikojnë, nuk është ndoshta fare televizive. Është ma tepër si me komuniku në Instagram. Edhe ti ndryshe në Instagram komunikon, ndryshe komunikon TikTok, ndryshe komunikon këtu në televizion. Këta pëthu janë të njëjtë, si në TikTok, si në televizion, si këta është njëjtë. Sepse karrierën e kanë fillu në TikTok edhe në Instagram. Aha. Apo kupton? Edhe i ka pje ka një farë. Tash se cili mo me TikTok e kanë bo se cili televizionin e vetë. 24 orë pilojnë, aty hinë live, e shojnë njërës dali, në është si mu ko një kanal televizion. Ti e hi vetë TikTok edhe në hi gjithë, ti e din që është komunikohet aty. Se s'pë i nalë kërkosh. Se s'pë gjikon kërkosh. Se s'pë gjikon kërkosh, që atat njëjtë njërës t'hi një fyjnë gjarët aty, thojnë bënja kështu, bënja ati kështu, bënja kështu, edhe automatikisht me qatë kulturë televizive të TikTok-u, të Instagramit, vi njërës edhe këtu. Këta njërës janë mrena këtu, a më ndonë ju që stabilizohë në herë? O, ata janë stabil, ata se cili për veti kanë jetu shumë mirë dhe para se kanë orë në emision. Stabil kështu në kuptimin e paraqitjeve. Se sezonor është fillim, se di që ka me të fillimit. Unë e do të kisha... Ka mundë si këta mu bojnë njërës pak ma televiziu, kështu pak ma... Atër përbojmë debate politike. Atër përbojmë debate politike. Po thunë këta nuk bidë, aty janë ma të rëzikshme? Jo, jo, më të qa anena, aty janë të merë. Ato janë skandal. Se di, mu me t'kaldo drejtë në shpëtim për që kam njësë më marrë me këtë punë, mu janë të më fascinu për shumë sene, mas shumë të janë të më fascinu për guximin. Këta? Po, sepse në këtë shekull, a di qëli ishë komplimenti i këti shekull i shpëtim? Me të thonë dikush, koke ma i mirë se sa në Instagram ose në Facebook, a që ka di unë këta rjetet sociale, ku të shef natyrë, me ju do këti ma i bukur, se sa kur të shef në për fotografi. Se është koha e falcit. është koha kur na paraqitemi ndryshe e jemi ndryshe. Këta njerës janë 100% vetë vetja. Edhe janë për të respektuar. No filter, no comment. Këta njerës kanë guximin me dalë para këti populli edhe mi kalzu vetën në originalitet. Kurse një artist ka me mshef realitetin e vetë, ka me kalzu që ka i përqen popullit. Na, të gjithë na, edhe unë me ty, kalzojmë që ka populli do me një. O, sepse na mendojmë që përveç punës do të me qëllu i mesajë. Për shembul, e mesajë i këty në është, edhe i këti shekulli. Më ndojë që këta nuk kanë mesajë. I këty në është, unë jam kjo që jam. Fajlen me mesajë, da me krejtë, nuk qojnë. Mesajë është i vetë vetëja. Këta janë, mesajë i ty në është, unë jam vetë vetëja. Edhe unë jam Kosovë. Edhe unë jam pjesë këti kësaj shoqënie. Edhe bëjtë që ka du. Në kuptimin që flasësh du, flasështu, jo fizikisht. Kë bënë që ka dojnë para kamerave, në tjerë të bojmë që ka dojnë mas kamerave. Apo këptan, që të orë dalë? Që përbjek këta matë një së kur na? Në zëzojmë, po. Valën? Një farë mënyrë. A kje të këtë mendim që këta janë qështu si bromë edhe mandej është... A bonë hajë, kështu këta...
njerëz televizion se pse dojnë Samedin, pse dojnë Shumica popullit. Pse, pse? Natural kështu si. Sa është vetvetja? Vetvetja. Nuk ka aktron. Cili është? Pse dojnë grekin? Sepse është vetvetja, ka kallëzu diçka që s'kallëzon kërkush e që ndodh për ditë për natë na. I ki që aty në rrugë i ki, më shefi sa dush. Këta e në ardhë dhe kalzojnë vetë vetën që aty nuk vinë ma këtrua s'më më shef. Ti mund është më thanë sa dush, narkomania është problem i shekullit i botës, jo i Kosovës. Po, sigurisht. Edhe tash, sa % e narkomanve në Kosovë kanë pas guximin me dalë në televizion e më thanë po, unë e kom përdore heroinën 30 vjetë me gjelpon. Sa % gjomi? Jo, është e fështirë me gjithë njerëz. E, a i kthej pak dje me si lam... Apo shkëm nga blej burek, vlov jam. Apo shkëm nga i burek di, dhe ta krym nga. Kusurin s'ta kthej. Samet, tregonam kështu. Kusurin s'ta kthej. Samet, që po do këtë televizion të ashti? Televizion? Po. Po të ashti që i thove... Si fëtyrë televizive? Po i mirë është më kom, po fëtyrë televizive të ashtë mendjen nuk më banë me rritë asë njëherë. Po? Elementi parë kështu? Bone shka bone, edhe Hollywood star më bone, nuk du të me rritë mendjen. Nuk du të me rritë mendjen. Pse, Samet? Pse nuk banë se fitën më shumë njerës, më shumë... Në konë qështu stabil, vetëvetja më bone? Vetëvetja, nuk ki urejtje tani për njerësve... Ku ke linë, Samet? Ku ke linë? Unë e... Ha, që unë ta që jasë, falë, lutë. Se shumë i mirë, gobe. Po breket, kemë talon ka shkaj shumë. Kemë talon ka shkaj shpi një komplet. Shumë shumë Ate gëzuar. Gëzuar, mërë? Gëzuar, i po fëmijë. Samet i ka linë Gjermania, po? Jo, në kumë linë... Në Zvicër, më pa majhë. Zvicër. Në cilë vend? Cuka, kumë the? Janë, kantonin e Shvicit. A Shvicit. Po, në moshën 5 vjeqore, jëmë këthy këto. Në atë dhej. Në këthy, po, në atë dhej. Në cilë në vend? Qysh? Në Kosovë, ku jetë? A, Kosovë, ta shi në këthy në komunin e Shtimës. Normal, poshtë. Normal Europa. Ja. Ancaranlev. Ancaranlev. Se shki të thujnë Cërnolevo. Sërb. Po, bile, onë në qëfar vene, kam që thove nalt a poshtë, shumë i ca morin lakmi, sukur më konë shëher. Po, si më konë? Dhe se në rajt asoltit. Te rruga që shkonë për mëri për Soharik. Prishtinjë, Prizren është bashkë. E qështë ti jam syrën e tim me u bo pjesë e televizion? Pse? Qëllimin? Po, ta shpetim qëre se i kuni shumë që i thëjnë ja ka prunë këkton, ja ka prunë këkton, ja ina ka prunë Albonin, ja kështu kështu, nuk është e vërtejtë se onë mësë porin 20 meti kisha prunë këto. Po, ja qelë udhën që... Gjysën e Cralevës. Po, gjysën e Cralevës e Qëtimës, po. Ja qelë udhën pak e pide, edhe ajë përsën, veç pak, ajë përsën i përmush kriterët edhe pranohet këto. Ka ndojmë, që shpemorin kalaj e ka prunë këtë këto, e ka prunë këtë këto. Të rëgëmërë, ti që që ke njëzë mërë? One e këmë për cilë... Të parën sezon? Po, të parën sezon me familje e për cilë më shumë. Bile, më theshin në të atmet, edhe vjetë që si e konë te, sezonin e kalune, sukur më paskonë, qëtë shumë që i këna këshyrë, qëtë që u konë emision mirë. Kështë ta më Tu tek, një notë bukur, u qohë në njësës? Po, se kur dush ti dishka shpetim e bon, du të munis pe vetës. Nuk ban munis, ja i mose emisioni të gjenerun, ja, shkosa jo emision të shumë i mirë, ja i, nuk ban me shkunat emisioni. Emisioni nuk, mund më kujtë të gjenerun si të mirë, e boj njërës, të fërështu si të këtu. Sa të koshon, ja behe që atë mine, shkojnë veç van gupat e kështu, nuk ban munis, du të munis pe vetës, nëse dën me bon tishka. Sa me ta, një e që ka të pyta vlogja, tre herë të pyta. Po, qka? Qysh janë një se me... Po, që jam të të spjeku, që a... Vesh a përmle, të shpë... Që shpëtimi... Hajde! Që edhe jam të të spjeku? Hajde! Mënë ka shtin vetja... Po... Vetja... Se, qka me ndove? Vetë, thash... Edhe qikat e mira këto po vi... Ta, po bre? Po, edhe të jep kjo emision... Mënësit mu... Mu bo i famshëm, pak... Okej... Edhe mënë është me gjithë nej qikët mirë këto... Edhe të në kapak e dhe shumë ti është si Samet ka ke orë në kuptimin me gjithë fatën e jetës, më martu vëllë. Për ata ma shumë, po kjo emision është një mirë se edhe ta e pëshonëcën me fitur në... Mu po, mu po, mu po. Kajnë mati për kërkesa mas në edhe për jashtë. Aha, okej, a për jashtë për të gjynë Samet të një kështuar. Njëherë jo, se është... Njëherë jo, se fëtoh pak. Se lajmë shëft ato. Ko gja fëtoh është? Edhe është knaci me punush Me Valonin për shumë... A të mirë përthu këta? Po shumë. Valin jonë nuk më karo shumë me ta për përnusin 20 vjetë. A që onë që të zërë? 20 vjetë, valim dhe i shumë. Ja, vazhdo dhe 20 tjera. Cila prej qika për të pëlqenë? A të në emision? Po.
Me vile Valoni ka thonë, pyetja e lehtë, po përgjigjja e rëndë. E rëndë. Mu për më pëlqy pe qika, më ka pëlqy një au, po nuk kosht. Mos i kalza sa mëtë, mos i kalza. A mi kalzua ju? Ja, e ishë mos i kalza. Së po të kalza. Aja Shqipërisa? Ja, ja, jo. Cila? Një tjetër. A o këtu? Aja ja ka njësë pëlqimi me ato Shqipëris, po zdi që ka ndodhe dhe kështu. E, Samet, që ka duhet me pas një vajzë që ti me pas gru, përveç fizikut, përveç si pas meje. Si person, po. Si pas meje. Si pas meje, të regojnë, po si pas teje. Po ta është bukuria nuk është dhe sene. Jo, me pas mirë është, nga mu. Mirë me pas. Nuk u gjithë këtë s'ko. E mirë me pas. Po. Që thujnë. Okej. Duhet me ditë pak dhe reglat, shpijes, më konë pak punëtore, edhe më konë me hi me nej punë me punu, pse jo, s'është keqë. Po, më shkurt më kone një gruje shtëpjake, shamë. Që është, a në vise përbërëna, që thojmë na qike shpis? Qike shpis, të më. Qika elementet, një? E bukur se s'ka shumë rëndësi më kone? O, është e rëndësi. Po, që është më rëndësi më rëndë nga mu, që është më rëndësi e punë? Dikur të botë, aja, mësë më kone mirë, dikur të botë kulqeter. A ti të thu të ujë. Kulqeter. Mirë. E sinqert? E sinqert, po. Dy? Në dy, me ditë që është më silë me njerës nëse të vjenë, për shumë, doja, teze, aja, me ditë jo, s'ta du dojen, s'ta du tezën, kështu se ta shpullin dhe probleme, edhe më rëndësi familjen me ta deshtë. A ka nevoj si pjetëson këtu kriterën më rëndë këtu samet? Këto, pa, shvetim shake vetë, ta shti qyre se jem frek këtu, së më karo, alo. Sila? Valoj... Mos të vëtë, qitë, me në, relax, që të pi energjie. Nuk... Qito kriterët që ta shonë. Ta shqika të sotit që shpisha nuk pidojnë fort qëto. Kërë mëre? Qëto kriterë. Dojën tezën në këtu... Qëto, po kanë qefë, qëre se edhe na... Qështë po kanë qefë të sotit? Qëre shpetim, se pak e i këmë thonë e Valonit e Antigonës, pjavlojmë qika u pak menjen në havo pjavqojmë. Ja kështë e kështu? A? Se? Se ato je po du me dollë, je po du me shku këto, a me thonë ja edhe unë po du qështu, në mision, vallaj, shtirë është që... Shtirë që e gjamë, më thua, nështë në rohën, se vinë e tjera, dikush del, dikush hënë i ri... Vallaj, nuk e ditë të të samet? Këtë Elhamja është. Këtë pëqena? E tha! Edhe të qërë. Këtë pëqena? Elhamja këmë shprej me një epizod, në epizodën e kotër pëlqim për to, veç për qatë arsyje që është shtëpjake, din me qi qaj, qa qaj, din me bon flijat, pitën, din me gatu buk. A ti pëthun qo se një femën që nuk din me qi të fli, me gatu buk, edhe me qi qaj ti se mergru? Po, i shpetem e marë, po do të... Qysh? Du na mi bo flijat vetë, ma. Jo, do të me ka daldal më mësu e kështo. Po në qo se e nuk mësu e një të herë, o shpetem nuk... Kam logarime mojt me bukazër, gjithë sen me të blene. Po, ki drejt, dhëtë me gatu, më të më thonë. Po, në sen ka daldalë. E qështë me nënë që Elhomja për shambull dhe me gatu si ka thajt që kaqë? Pa, ta... Për shambull. Ja prejnë të ejtë, ja prejnë. Ja prej. Ja prejnë. Po, ja prej. Po jo, i qëtë më dukë më mirë tash që ka të shminkohën, ngrimosën, e bëdi ku dolin televizion, ku dolin dikon, më dukë më mirë, se sënë shtaja që... Samet, kur ki puth për herët parë? U, shumë ki vetë. A mi kalzu? A jo? Për herët parë. Për herët parë qëre me puth, ku më puth dhe për herët parë, më shumë 14 djeqore, 15 djeqore, kështu, në foqe, si shëqnesht. Kështu puthje pak ma thellë, pak ma me kalzu tash drejten, bile ku më paston në peja tëri që ja ka njës dëshnija dhe nuk unol ma. Kur ka njës dëshnija, po ja u ka qëllë? Po ja ka njës, tash këtë, a, okej. Tash ti që... Kur ja ka njës? Shkur që dhe me vetë, kur ke posë femën për herë torë, kur ja ke njës femën? Jo, me puthje mund shme puthje dhe kundë se ki femën, po, bële thësha i shola e baj një... I shola e në rëzgondër që dojmë na. Pa, e realizaj që tonë pa i bon, edhe pe atë erit puthjet si e nolë, mo. Nuk i nolë. Samet, vesh një misjen dishka... Mi farë kështu, ko gjatë... Vesh një misjen dishka së për Marokë. Si e për Samet? Se di, dishka. Për e të parë për thu, para 20 vjetëve ka ndullë. Ja, ja. Ku e më falë, ku e në kërë ki posi 20 vjetë, pa për 20 vjetë. Pa i bon 20. E hera fundit? Hera fundit... Po kalëzaj. Jo. Se sa me të herë në fundit së pra të regon? Jo, se tashti, së po di tash. I dhënuat aja herë së para fundit, ma se këtë. E herë së para fundit. E herë së para fundit. Sa ondra është ki njetë, sa me të? Po, ondra jem në kryesore që u konë, që e kom dhe është, u konë kje me donë këtë i zërë.
E ki realizu. Kam plat, po tash... Që kja kone e kulmi, o ndo të uva. Që kja dhe e realizova me... me doshin e Allahit i kufshën fol. Qka po të thojnë tash njerëzit kam po në televizor, sa me se këndru shpejt, me thonë, para tre mujve, të kanë njofë të kryesisht, vë jetë i familjarë, është është në orë, tash të ju zeru. Po, më kanë njofë të atë në komunën të më kanë njofë, po tash edhe ma shumë, po më njojnë edhe ma largë. Qka po të shponi njerëzit, qka po të thojnë familjes, njerëzit, shoqënia jote, mirë shumë, vajzat? Mirë shumë. A ki kërkesa për vajza, ose me? Kam, kështu ja, po do këshë mirë, ja kështu ja. Focije? Focije kështu për ndryshë? Veç ti në kosh ma foci. Ja, uzbesoj, ja, në këtë pjesë nuk mund të kalon kërkush. Ka qef Sameti mu ba moderator, hajtë bënja ne i pytje shpëtimit. Po, ki qef Sameta? Qëre, se që i thove cëla konon në raju, ta kam qef shumë moderatore, komentatori futbolit, vrapuse, aktore, këngëtore. Ki këtu të profesionet që ka përdejnë, edhe vrapuse, edhe moderatore, edhe... Një dhatë sene profesionet këm posë qef mi posë. Ki posë qef? Po, që tonë e realizova... Sameta, ja ki po hajnë televizionit? Televizionit të ashti, po, që 2 muj që jem, edhe 6 muj edhe so kome vazhdu, të i që tash, po. Të i sash mirë, pëse të përthu, dhe në fund kime shkuti, a? Edhe 6 muj kene me vazhdu, po, të palon që dhe në fund kame shkua? Po, tash, po. U dihune që pëse nuk del qift. Nuk del qift, a? Që ta mërë me një avalon, a ka me dojnë adikon? E pa një mundësit mirë, po. Ha? Keme dy mene. Se me Samet? Qysh? Qysh, nuk t'ju në t'ju. Keja, diqysh, po, dikush... Sikur qysh? Dikush që se me rajtjetri seriosisht, tani... Qëtën e aty mos me morë seriosisht. Qka bëjë se merë seriosisht? Aja nuk e ka morë, qaq. Gjumëra ja ke seriosisht, dy herë kërkoj ta kem, lypje dhe të familja. Dy herë ta kem, po ta ashti një herë qërë që ka thonë... Qa ka thonë? Ka thonë, du mi provu ke djemët. Qysh? Aja, nëse kish posë pëlqime, më kish desh qaq shumë, kishton, hej, direk për ty, po deklarohu nga për ty. A më marrë për gruti dikon që i provon krejt djem, për shumë të qenë mrena? Mrena? Po. Ta shti, po e marrë, nëse s'kish posë kur farë kontakti fizik, asë kur gjo. Asë me folë që shia e mirë kështu? Me folë, po, ta shti, nuk përdu më bu, ashtu, që tërsen. A, okej, okej, okej. Samet? E, në qovë se ka fmi dikush, a e merë, Samet? Qëre, me një fmi e kisha marrë. Me një? Po, me një. Në që se ka një fmi, dikush, dhe ti e donë? Një fmi, se tash është fmija o me leoqe, nuk ko shërë asë kur gjonë. I huj, aja qika, nështëta e ka posë burin, dishka... Në ka ndonë, dishka, dhe ka posë patkesi dhe... Po, që kuptohet, nuk këm tishbë. E mi posë dy Samet? Valaj, dësh shkujnë shumë. Po dësh penzime tash edhe dhime. Nëse se valoni një herë më ka thomë, mi posë qika, mirë është se shkujnë ato. Po, shkujnë të burri. Mi posë djemë të morë në shpijen. Jo, në to nuk banë më e shë e ka fullu. Ha? Jes, ka fonë zba, po është mirë, qika o mirë se shkujnë të... Dhe më thonë, ti në qofë se një femën e ndame, e divorcume, e ka një fmi, ti e merë për gru. Nëse o tip që më pëlqen edhe është që është për mu, po së më kishë pengu. Në qofë si ka dy, e tipi prapë së pëlqen? E mshel një një sy, e mshel. Ja, dëtë mi mshel ma mirë. Cilë më e sinqerti për djemë nga të mëna? Konë për vetë, a, Samedin. Samedin, Samedin. Ma e sinqert, qëre për mund këtë janë djemë të mirë. Po. Dhe qikat janë qikat mira, qëre këtu ndohë se këtu në reality. Që nuk banë, në shka thash nuk banë më njës për i fjallëve të njerëzve, ja këtu koskenar, ja koregji, ja kështu. Së në deri, kër ju më pranu, deri e morë këtu, as vetë nuk më besu se të isha koskenar, koregji, ja kështu, a kur gjë heqë nuk këtë baj. Këtu a di qësh është puna si në parlament aty, deputet qësh janë, a zihë në punë me nervë, aty zihë në si ta krymë dollën pimë kafe, qështu, qështu, ne si të krymë. Qysh ndodhë në mision, po mas kamerav të njejtë, nuk i një të njejtë në zveti. Ja, njejtëm, edhe njejtën e ollës të këpëto. Aboni zhurë në kujnin kafe, tupi kafe, aboni zhurë në zveti. Në herë ndodhë në isen që si pëlqen një tjetërit, po, amon na këto vim e krym këtanës, që aki me bon. Pajtohën, si dalim bife, pajtohën. Në ndikon, që shtë në mene që Sameti ka me dalë piktuit i lidhër kështu në nj Sameti është i gatshëm mund dashuru. I gatshëm, po. Është i gatshëm. Gjitha punës ka kryme? Po. Është i gatshëm me randashni, sepse kë ka shprej disa herë qefin e ti që mi gjithë një partnere për jetë. Tash vajzat nuk e di... A, Samet? Qa? Apo a i pëlqen në njënës dhe? Vëllaj, atë që shka thonë Elhomja, nuk monë kukush nuk onë zemrën ta me ditë. Tash në po shpresojmë që ata në njëna ka me pranu ofertën e...
Amelit. Ose vinë atjera, ta shofim. Vinë edhe qika atjera, ta shofim. Një shof, se ka hup, nështë ta i shala o mushman këj përja se kune. Sameti, këj vete ka hup me vedije, po thuan, jo që pola kondër se... nuk ka dasht. I ka ngu pak edhe shok. I ka ngu shok, se i kanë thonë me zdil disarën takime me njonën, se mos po lidhë dhe shpet, pa prit edhe takime tjera, këj ka menu që zgjedhin edhe tjera. Që? Edhe ajo vajza, kure po që u refuzu, ajo është ka i krejt, nuk erdhë mo. Se ajo të tjerë se ka gjithë vetën, vishte kë, e ka lëshu emisionin Sherri Samedit. Samed, dhe që t'pikit i quti, dhe më thonë, po, pas ke lëndu dikon fartë. Valoni mirë, po thëtë, po ta shëshnia dhe shëshnia ta dojnë të mirë, në po tënë. Nuk jem njës edhe shumë pej shëshnijës. A i thellë në dashëri, Samet, po më interesoftë. I thellë? Po, a dashëron fuqishëm. A i e pëshumë për vetë vetës. A i e pëshumë për vetë vetës. Për vetë vetës. Po, a i tip kështu i dhuratave, i utimeve, i komplimenteve. A i dhuratave, nuk dhuraj lule, po dhuraj dashëni. Po të a i thellë, përsta për pësë, a i e pëshumë për vetës. Jam, kur du me desh dikan, e dashuraj. Fuqishëm. Po fuqishëm. A shkruan këtu poezi sa me të tjetër këngëtari, a shkruan vargje, a thurë nëjse? Ja, me shkruaja letra, tap kollët a shkruaj, do të me shkruaj këtu, në mendje. Mendje? Po. Do të. Do të vëgjitje për Sametin. Grek. Kebelon ona është pak për me qëllim të kebelon sepse rrëfimet tuaja janë tona dhe mandej do na merr me veti. Greku pëndrysh është ideal i Prishtinës. Po. E i lindur, ku ke lindë? Prishtinë. Edhe ti në Prishtinë, ki jetu jashtë Kosovës disa vite, e ke pasur një histori shumë interesante. Historia jote është kogja e ndihshme dhe po ti bravo për guximin, edhe bravo për veprimet që ke marrë për më largu pjesoj bote. E ka qenë një djalë që ke i kon indikum prej narkotikëve tron. Shumë vite. Sa vite? Samet? Samet jepo. Falë, Grek. Një 14 13-14 vjetë. 13-14 vjetë ka qenë përdorus i... Dhe me thonë, të është i sajë mojë menë, se ma herët ja unisë, po kështu fel, indikum, dhe me thonë, i varën, ju indikum, i varën, 14 vjetë. Ku janë nise kësaj punë ti? Në Prishtinë. Në Prishtinë, a? Po. A o problem në Prishtinë me qenë përdorus? Jo, së problem asë pa. Se ka përthu bolë fatkesisht, a? Fatkesisht ka, shumë e për që ata ku më vendosë. Pse qështë edhe antiguna ma herët me valonin për diri sa rrina nuk i qesëm ato antë negativet në shoshnjës tonë, shoshnjës tonë s'kina me zhjetë kur problem. Edhe pse jëm stej pak të menu që kom e lëndu familjen, a kupten, se une, jo për rastin tem, po e kom të regu dhe rastin e babës. Dhe me thonë edhe baba jëtë këtë rast ka vdek prej shkakt për dërimit overdozës faktikisht. Overdozë. Qasë i lej, sakë së konë overdoz, për shkaktare o konë heroina. A keni pasë para, shumë atë qësh e fillut këtë punë ju? Vëlloj, falë zëtit, i në konë shumë mirë ekonomikisht, për shifë shpëtim. Une jëmë konë një fëmim në Prishtinë që këmë pasë që është një të madhe. Edhe gjithmonë e këmë cekë edhe një intervistë, dhe me thonë në takim që jëmë konë me inën, më ka breja jë jo ndërgjegja, po këmë thonë me vetën qa u konë ajsen që ma ka u konë shkaktarë që ma ka vro babën. Edhe këmë doshtë më janisë me provu edhe me lonë. Po dy me provu me bu hajgare me të, po me të s'kish pos hajgare dhe në një janë. 15 vjetë, për qëfar moshe fillove me përdru, me qenë përdru si regullt? Prej 21 vjetë. 21 vjetë. Dhe më thonë që më konë indikum të aman. E që ka i rimor familjarisht ju? Unë, së një vishë... Po, ba, e të një djallë që tojmë në hasret. Po, s'ka mas më të razla, babi herët më shku në Greqi, në Evropë atje. Ka dollë në Evropë, po në fillim, dëmë në Italinë, herë tani unë allë në Greqi, kina pas lokalet tonë atje, bizneset qëtu, dvogla, familjare, që i ka pas me migjën e madhë, e qëtu që tani derin... Tu më të boni të pytje, 15 vjetë përdorus i... Ja për me në emrin. Sa pare ke shpenzu, veç për narkotikë? Valoj, te, se Valjan nuk kam su. Ka lidhje. Shpëtim, me thonë kështu, një ndërtes, një objekt madhë. Një ndërtes, një objekt madhë, Prishtinë. Prishtinë. Do me thonë janë shifra milion që më nukon. Që të shamu në Zvicër, veç në ditje, sa u doftë me siguru në dozën, u konë vishë 250 euro, 250 franga. Dita? Dita, vishë... 250 franga dita, dhe ditë 2500 franga. 7500 franga në mujtë.
Mas ne kuo me hunger, kuo me pi, kuo është shëtitja. Po ato janë zakonshme, ato janë mandat obligim ditorë secilit, po. Përdorimi i substancave të po, për një pjesë 250 franga në ditë ke përdor. Për 15 vjet më radh. Domethën në atë aspektin mas pakti, mesatarja, se ka shumë mendoj më shumë. Mas ne pse ka mendoj më shumë kjo? Ke rrit dozën e përdorimit apo? Është rritë. Është rritë, është rritë, më është kanë rritë. Qarosin, qarosin shok. A ke pas kriza? A ke pas mungesë të para në herë që mu furnizume? Çka ndodh në këtë lloj krize kur je? Po nuk këtë lloj krize kur je shpëtim patjetër duhesh më bëj diçka. Shemëllon e të ashti se po hap në herën e parë këtë, arin që akon pasë në shpi, kur s'ka pasë më pare, arin që akon familjes? Nanës, se në vishë me nanën këmë jetu, që akon pasë, e këmë shqit. Dukatin? Dukatin, pa. E këmë shqit, dhe jo marrë dherit e ajo, se nuk s'ki qare, shpëtim, adin një, si vetë vetë jamu, a kuptem. Pa tjetër dush me arrë dherit e që ajo. Më thonë e kishit dukatin e nanës, që ka posë... Në shqit edhe shpinë... Shpinë e kishit? Po, edhe shpinë e këna shqit. Në Prishtinë? Po. Për përdorim të drogës, kështë e mesë më thonë? Në me thonë, qëre, shkurar puna që e këna shqit shpinë, atëherë veç që ke erda në momentin ma që s'ka, se ju më shkuën në shumë venën e për Evropë, përsa dhe në Arabi ju më konë që me mu largu prej kësaj. Po, edhe ato kam posë kostë. Po sigurisht. Po, dhe po tani ma provo aty se si vishan Prishtin, që është një e ma dhe, se në u largëjsh, her pasirë, u largëjsh, se është jesë mujë psisike, ma shumë. Fizikën më nëshme kalu, po është psisike ma shumë. Edhe tani kër vishan Prishtin, shisha, që është një, nëse dilerat, ose ata që në konë dvorën, edhe apet, u futësha. Pra po këtheshe, dhe më thonë, ki provu, ki bo pauza, dhe si i këthim Prishtin, këto i këthim prapë, se ki pas rjetin të në të në ku je furnizu, aty e ke pas edhe vendin. Pa. E ke shqit shpinë, dukatin e nanës. Pa, pa. A ke mjetë nëherë, s'ki që ka me shqit mo, po prap s'ki asë i... Ja, këtu s'm ka ndodhë, fakt, ju minë për borëshe. Ke morë borëshe njerës. A ke vijet nëherë për këtë punë? Këto ju. Këto a jashtë po, jashtë po. Dhe më thonë, edhe ke bo vepra... Po, që jo, si qare... Ke vijet për me qenë i furnizu me... Po, më në shpëtim, pa tjetër dush me... Para, shme thonë, kur t'je i varën këtë loj dukurije, mas pari dush me bëmen që qysh me lanë anash pjesën e dozës që me ka një qitë, tani me flejtë, a përdin, tani pjesë tjera. Dhe më të mas pari dush me siguru dozën që mu qëtësu, mas ne i buka, cigare... Pra me vepru. A ka ndonë nëherë kër i konë... Këm rëziku shosh, vetim... Qëka ke rëziku? Qëka ke bërë? Poj, shumë ka rëzike, s'po di asë këmë janisë të është. Ka shumë rëzike, që ti je morë më rëzike që i balafaqu për me siguru dozën. Për me orë dhejt e parja, jo dozën se të ashtë, po për me orë dhejt e parja e madhe, tani, se si më kona si narkomani i rrugëve në të aspektin për paka, po këmë rëziku shumë që me orë dhejt e parja e madhe, tani mësë me posë ma... Po kër ishe i qietë, a i bishe pishman në veprime tua? Qëka ndodhë kër je i qietë dhe ti e din që prapë ki më koni varën në esër, qëka ke po atë ditë? I qietë së mundësh me konë se je kitë, nuk mundësh me përshku... Nuk mundësh me përshku në gjësinë. A kuptën, se të ashtë i kur të merë... Krizat je kitë tjetër person. Kur të merë ato je kitë tjetër person, a kuptën. A ki po dhunë të shpija ku i konë krizë? Po, konë bu, ka po srosu që konë bu. E kjo është të dhunë fizike, ndaj njerëzve tu, familjarë, ja, ndaj vetës? Ma shumë ndaj vetës e kështu, familjarë jo, për ndaj vetës, shamu kërës ka posë rastu, se për përmeni edhe mamin shumë shpesh, mi kam shef, adin, se zërë me po djallin në atë gjendje, këtën, dhe mi kam shef pare ta, ku ta dion e dukatin, dhe ja këm njësë këmë thymë shpe, këmë shkatruhe, deri sa, s'ka posë qare pa mi pruve. Edhe në një moment vendose me u largu për kësaj bote, a vendose për shkak të mungesës të pareve, a për shkak të vedisimit tënë? Qërë, për mëj me thonë për shkak të vedisimit, se të parja vesha. Të parja, kështë e mundësi marë? Po, e kom posa... Me së rrugëve të ndryshme, në manjeshtë? Po, ata pësif, e kje që jo kom shumë... Qëka i bjen kje apsia, me vijel në këtë rast? Po,
me vjedhe, me bo lloj-lloj dallavere shkurtçip. Pa çka ke vjedh më shumë në herë ai vlerë më të mollën. Pa ka pas qysh vlerë pare ose... Pare ose mal ose kerë ose qa po di june? Ka pas rase dhe një 70.000, 80.000. 70.000, 80.000 euro? 120.000. Pare kesh, a... Pare kesh. Blatë, pare kesh? Fantashti. Diku në Evropë? Po, po, jo, jo, jo. E ketë ato i ke përdëru për këtë rrugë? Jo, vish për këtë rrugë, po, tani, kur i kish ato pare, mas nejës, menën që si hargjat në kura, kuptën? Menën që si hargjat në kura... Disa ke hargju për një natë? Vish me një rast, që me nej, zdinë cilë vejnë në konë, nejë se s'pja për menë e në somëronë, menë, 22.000 euro. Ke hargju për një natë? Menë asë 24 urë. Ke hargju për një natë? Që që nëmërën të ashtë të këtu vitët tuat, 15 vjetë sa i konë indikumë edhe ke bëllë edhe punë, ose vje prapenale? Që ka jenë për ty këtu vitët? Të jenë vitët ma të erdo atë jetës tanë. Ma të erdo. Që ka i thuri një stonë që fatë këtësisht, ose njerëzve që janë në varën prej këty në prej substancë narkotike? Unë për që ata jëmë dollë publikisht me fullë për këtë temë, edhe mi u kalzu tjerëve që nëse në me dëni me shkatru mas pari vetën, me shkatru familjen e juj, edhe mos me konë, që me thonë asë bërlogi më nëtë me posë lirë ma shumë se ti. Atëherë vazhdojnë. Qështë do të me lënë këtë punë, Greg? Qështë lirë që kjo punë? Me qëfar mosa preventive? Qëka dhëtë me boni njeri, mu ljargu për thej rrugë? Është shumë zërë shpëtim se e thash, është punë psikike. Ska të bëj, mund është mi kalu krizat fizike, për psikike është shumë zërë. Ti e ke kalu, të gërë, që tonë që ti e ke kalu, që dikush të kalonë zërë? Unë e jëmë kamë një klinikë, që s'pëmë një shëru, okej. Po, jëmë kamë një klinikë, dhe thashti, do të më konë i vendosën. O, anena, o kënena? I vendosën, po, s'po di, karakter do të me posë shumë. Shpëtim, karakter është numër dhe për që ata, thash, jëmë konë shumë venet ndryshme, ku më nu me lonë, një me këgja, ku i këmë thonë vetit burë, që me lonë, po kur visha këtu, apet për shkur që deri sa orosh që të farë klinike, që jëmë konë... Do më thonë, tash ka klinika, ku njerës të shërdojnë për kësaj? Ka klinikë, edhe me kam qëtu si ide, shpresoj me lene zotit, që me hopë në klinikë këtu, jëmë këtu full me një dy bashkëvendasë, bashkë atë detarë tonë që në jashtë dhe me këshyrë me opë një lejtë qasi klinike se rinja jonë është në mërshë në... Falë ti edhe dinë sigurisht, a ka numër të madhë të njerëzve? Po, Greku është... Greku është për pak njerëzve që më faktikisht e kuptan komplet... Sigurisht? Qka është të ndodhë në Prishtinë. I njef dilerat, i njef narkomanat, i njef rjetet, e din kush ku furnizohet si tek tanë tanë ajden. Masi që ka dalë në televizionë dhe ka kalzu për jetën e vetë, këte ka mytë telefoni. Prej? Prej njerëzve, për dëruzve, të cilë ka një lypë, po, ka një lypë këshilla për ti, ka një lypë mënyra, ka një lypë... Dhe më thanë, këj ka pasa fërsisht, masë thamë 10.000, po 7-8.000 shkrime i ka pasë. A të kanë kontaktu në herë organët? Jo, organët të, se s'kam pëse me kontaktu organët të, organët e sigurisë për tu? Po, sigurisht, policia, shteti. Po, në që se ti një shumë rjetë, të më thonë, të më poni farë. Jo, në atë aspektin një që shkojnë këtu, a dinë, se nuk një njërës. Fizikisht nuk një njërës. Jo, jo, që shkojnë këtu, a kuptem, se ti në Zvicër më nëshë me dalë shambullë në i raport, kërë jëmë konë në Cyrekun, po, se narkomanje e din dilerin kush është, a din qa shqetet. A, një në kështu me takë? Me takë, po. A, po, a, që sa e ke lonë të ashtik i shkëput, Samet, për kësaj punë? Ja, këmë përmena... Falë, Samet, Greg, se me Samet, o për delë. Ja, më nga. Falë, Greg, njëri. Që sa ku? Qështu të postër të ama qështë jëmë, edhe i vendosën presi jëmë i në emision. A ki nërën gjohë, a i tërë me të halohë? Sigurisht tash i ke kërku falje dhe i mundu mja regullu jetën, se sigurisht është presion në familje kur dikush e qëtë pike në zero familjen. Valoj, tash të e ka po dhe ajo që në me jëmë këthy, jëmë konë, jëmë vendosë, se tash sërë jëmë konë Prishtinë, s'kom nejtë shumë stabil, apet jëmë rikëthy, po përshet tash të edhe plusi ma i modhe dhe brenga që ju ka e i kasoj është,
që janë pranë këtyve dy njerëzve këto që i dushëm. Këta dy njerëz, historia ty është interesante, se gjithmonë i morëm me rastet të ndryshme, dukurit ndryshme që kanë afruar njerëz dhe ja kanë poharin. Shpresojmë që dhe ti mja poharin që është pëthu, edhe mës me qenë më kur përdorus, bashkë me ty ata tjertë fatkesisht që ose ka dikur që për në ndikë dhe është përdorus i sërstonë për narkotike. A ka shumë? Shumë, shumë, thash për që ata... Këta mu është avërstisht, kësë më ma shumë? Pej 14-15... E tutje? Për pjetë, s'kom. Nuk ka moshë, kështu do me thonë që, me thonë vëlla, i ka 13-14 jetë, asë mundet me ndohë. E mira... Mundet me ndohë, gjësysh. Njëna për të mirave që i ka pru Greku në shpinë tonë, është që tash, asë njëni prej konkurentve ose stafit, nuk mundet më ardhë më asë i... drogun, po asë marihuan me marë. Se vë që këqyri njerë Greku një thamë, dhe ti pastër është, e identifikon me njerë. Njëhen të më thonë sa njerë, ku e njerë Greku njerë që përdurus? Po një tecën, nullën, adin vrejtjen, mimika, njerë që përdurus. Gjuha trupit është ndryshe, sigurisht. Njëhet, njëhet. Ndronë reagimi. A, reagimi, po. Ti kjidhe një vajzën se nuk a bëjë. Po. Sot ka ndohë mësme po gjatë vajzën kër ke qenë përdurus? Që ta ka lëzaj rastin, herën e fundit ka ndohë që u rësha më shilë në bomë ka 4-5 ditë, nuk dilësha, fikja e të dera, e shumë konë zërë. Pjesa mas shumë të që u më vranë në shkja. A ki dikuj mi kërku falje, Grek, për krejtë këto 15 vitet tuat erta? Kujt mas shumë ti? Mas shumë ti kërkoj falje Zotit, mas nej nonës teme, se jo kun, unë zdi, femen, se jo metë 26 vjetë kër ka vdekë babi jam. 26 vjetë kër ka vdekë babi? 26 vjetë. Sa ke pas ti kër ka vdekë babi? 5 vjetë. 5 vjetë. Edhe qyshtoj në naun, u konë kurban, u bo kurban për mu, dhe asë nuk ka pas lidhje, kështu, dhe me thonë, nuk ka menu në erë më martu, a ja. Unë e ja këmë këthy shumë, shumë keqë, aso i kërkoj falje shumë, familjarëve, shushtënis, krejtëve që ju këmë i nga. Tash e ata konë vajzën? Po. Tash më nuk këtë dera me pa vajzën? Ja, ja, është me nanën se, me nanën me ishë nusën, jetë në Tiranë. Po ki kontak, ki takime, regull ta? Më thonë, raporti është ndosh për në vajzë. Shpesoj që ti me pas jetën në regull të shqetutje dhe me pas këtë familjen të ndetëshme. Falenderit shumë. Shkojna me blokën e partë të marketingu dhe këthejme në pjesën e dytë e këti emisioni me këta musafirë që sonte për e kalojmë edhe me emocion, po edhe mirë. Jemi këthim pjesën e dytë personë të me Ismailovin në Kosovë Show Balon, cili për të banë e vëzë më shumë t'i prej pjestarëve të ekipës tonë? Tonë. Që ta plasë gjukës i mështu fartë? Tonë, tonë. Kejtë? Kejtë. Nuk ka asë njo që është ma... Pa ju ishë një vishë 2 sahatë, 1 sahatë e gjysë në ditë. Ti edhe onë nërë dhe ishe edhe. Ti është unë me këtë emision ashtë në sezonë të parë, ma pak kom pasë ndërimja me ta, po në sezonë dytë, 24 orë jëmë online me ta. Edhe jashtë emisionit, da? Po. Merës me gajlit djetët ty në kështu. Me krejt shka i kanë. Ti është se cili ka kërkesat e veta, i kanë të lashtet e veta. Në ashtë në sezon të parë i kom trashegu qatë ekip që kanë qenë dhe nuk kanë qenë për të interesun për dashni. Po në këtë dytin ka lidhje mes kandidatëve dhe kandidateve, ka pëlqime. Jënë tamon për emision që dojnë me pas lidhje me njëni tjetërin edhe sahërë që përlohen me zveti i qiftet, adresa por është me më shkru mu private dhe me të ndumja o zgjithë që ato probleme. Andegora, dërna jo qift piktuit në këtë sezon? Konceptet e këtyne njerëz janë pak matë lira për lidhjet, ka bajagi lidhje mrena, edhe besoj që kena me prodhusi vjetë shumë qifte. A po, a? Dhe më thonë lidhjet që janë serioze, që shive që janë sinqerta. Po. Grek? Një qift vishka dalë shpetë,
shumë të shpejt jenë konë. Po. Inshallah kanë me mujtë me majtë, për enda shënjum dhe në vesh. Të tjertë po shojmë, dikush po menagjer ma mirë, po dojnë me unjoft ma mirë, dikush ma shpejt. Ndo shtë me qëndru ma gjatë, me mojtë në heshtë e pakat. Po, problemi ma i madhe jo që qa shpejt po ndodhen gjanat që shpejt për lohan, shpejt. Shpejt për e tuan. Këto e më të apo të gjenarat të reja, shumë interesant. Si nota adimnit, që të popullë, herë mirë, herë ashtu, herë kështu. Hon, hon. Greka, ki mu martu prap? Mu martu, vëlloj, me thonë drejt, shpëtim se kom menën kështu me letra. Që shka i bjen ke me letra? Me kënkunur. Okej. Okay. Ta shtu, njerë për njerë, nuk kam qef. Zdi, më ka hek aja farë se... Ndjesia? Aja ndjesia, po, a më bashkjetes normal që po. Samet, ti je në kërkim e sigur? Jam kërkim fatit. Samet, ti je dhe këngëtar për ndryshë kështu? Po, që deshta pak me lidhë me kongë këtë punën e qikav. Hajde? Unë e një kongë këta ngëj, mas pare ngëj instrumentalin. Vijen muzikore, po, bitë? Vijen muzikën instrumentalin. Qitra e ngëj tekstin, kush e ka shkru, në fund e ngëj... A ngën, qka po thë tekstin, apis kush e ka shkru? Shpetim, a po a leta spjegaj të. E ngaj instrumentalin pika parë. Okej. Okay. Po, bile, e kom gjithë një forë që aty që i veqë instrumentalin, kështu? Aha. Tjetra ngaj testin se kush e ka shkrua test. Tekstin? Tjetra, është tani në fond, dikur e ngaj këngëtarin se kush është. E të më thonë, pak rinë si ko kush e këta. A, i pak, a, po më nësh me ditë me femën në lidhë. Jëmë të mënu me kapë, po s'halas bashkë ju. Besej që më në kapë. Po thua, problem është. E pse kështu këtë formë, pse? Dëgjimit muzikës ti? Qëre, se tash du me lidhë me vojza, se tash ti shumë edhe në emision edhe kështu po thujnë ja veç kështu, që dhe më thonë instrumentalin, unë të një vojzë nuk e këshyri veç aja, po e këshyri dhe më thonë të konga, kush e ka prodhu instrumentalin, kush tesin, që dhe më thonë të vojzë, unë nuk e këshyri veç vojzën që ka unë të ko, po kanë... I hineran? Prindin, kush e ka në ko bob, po. jo, shpetem, ka në ko bob, ka në ko non, familje, ta një vojzë, që ndërlidhët me konga. Ti për e lidhëse me muzikë? Qatë... Instrumentalin njërë është baba i qikës, tek shkru si është nona, e në fund, taj që kërën është qika. Qika është tek nënë. Qika kënën. Që dhe me thonë... Bakshisha tese të halët, ha? Qish? Bakshisha tese të halët. Që dhe me thonë, mosë nesti qdo herve qike bukur, po më pëlqen e kështo. Po që në pak, kush e ka maru, kush e ka maru. A ledzon shumë. Qëre, tashtë i para se me hinë se une nuk jam i rjetëv sociale të qaqë. Jo, në Libra, po mëne, jo. Po, pedi, tashtë të spjegoj. Libra spjegoj. Që spjegoj? Yes, lë, për fore, ke, ledzaj. Okej. Po, së jam që s'ledzaj. Ledzaj? Këshyri dokumentarën të televizion shumë, këmë këshyri. Për shambull, qëfar dokumentarë? Dokumentarë është shambull për vrasi, ku të ko bajnë, ku shë ka mytë, të ka mytë, bilin i ditë, kom po një rast, është medical detective, kish pas ndu një vrasje, qak mas 40 vjetë, në vitet e hershme, ku ka dollë kompjuteri, e kanë gjetë qatë të vrasës ku shumë. Ma vonë, i ka rronë gjurë. Kur ka dollë kompjuteri, se kur ka ndohë vrasë, s'ka posë kompjuter, se atje që i këshirë. Se ka vrasë me kompjuter, shka? Me mos? Jo, ndohë vrasë, kur s'ka posë teknologji. Okej, ma ndë jo zbulu me orë me teknologjisë. Te, kur ka dollë kompjuteri, që e kanë zbulu me kompjuter, ku shumë kanë vrasë, e tash e kanë denu me borgë. Okej. Për cili shumë qërë se tashti ma ka imponu në puna, po, kom hi ma herët kom qyrë telefon, kësë emisione, dokumentare, qësë sene, po tash ma ka imponu në puna me përdojrë TikTokin, Instagramin edhe... Me politikë, Samet, a ki informata për politikë? Me politikë, unë e thash, gjdo sen kam shumë, kam qef me provu, edhe politikë kësha posë qef, Me hishti hund pak. Po veç me këshirë shka onë se ketë po luftojnë për një kërrik atë. Ka deputet që i sini e dzoni të në vitin, po e merë rogën 1500 euro atë. Ti e dhe më shku për roga për me folë në kuven. Ta shte i ketë po këshirin për kërrik shpetim. A jo është përgjithsi pak. Po shka e të animo e shtramujnë kapuqin e së jamin. A jo është pak, më shku atë jo është përgjithsi pak. Valoj këtë të na, shka po shë, one kur kur së të morë përgjithsi. Unë po flasë qka është, qka du të më kohë, qka është përdim. Po me politikë, shpetim nuk mija ma qa. Hiq. Valoj, e këshyrin parlament, që kje gonja që kishë bon këtë gjithsin, kështu kështu. Që atë e më knoqin kur përlohën në mëzvejti pak. Dhe më thonë ty e një farë kështu ki qëtë me po ka pak zhurëm, ka pak debat, ka pak përplasje, ka pak tension, ka pak... Pak po. Pak po. Me cilin e ki raportet më të mirë? A me Antigonin, a me Valionin? Në televizion.
Këto në mesja. Po, ta në shpizë, besoj që gjinë, sa me... Po, nuk besoj që gjinë, në shpizë. Po, ba, pyqe, ta shte, po... Me krejtë, unë këto... Me këta dy po të besojnë, Valioni dhe Antigona, nuk janë këta krejtë, janë Valioni dhe Antigona, me cilin e kena bërë dhe matë mirë dhe matë ahë të njërë. Po, mërë që është gëzën sa të bërë? Qërë me dëtë kam, po me Valionin pak ma, pak ma shumë. Pse? Me Antigonin jo? Po, me dëtë kam shumë, po... Po, pse me ato ma shumë, me këto ma pak, po me interesën mu. E, tash... Ka ke gjithë të Valionin ma shumë që ke gjithë të Antigona? Tash... Dësane, ko pak... I din këtë punë që shkonë. Aja të tu ta që ka ki burë? Falë mërë matë mole? A gu të zëja ju? Falë mërë që ka ki? Me cilin e klip nëtë, me ato më mire, me këto ju më mire, sa me? Ja, ja, mire, kam po ma shumë me valurë. Po pse dhe pse? Pse, tregona, pse? Që unë e kam e ndikurë, më shumë raportit më të mirë. Në te ki, ta shti e te, unë jamonë. Po tregona, mërë pse, po të pës? Po me pëlqen se unë këshillën shumë sene për... Valoni? Po. Ma është diqysh, s'pe diqysh me thonë, ma... Ma qka vërë burë? Ta thasht fjallën që është të jetë. A, po thu, Valioni është ma i drejtë, ma stabilë. Në thasht me të të, po... Që i bjene, ndikurë nuk është stabilë, nuk është të drejtë, nuk është... Ja, ku jenë, thasht, po më shumë një vend fjallë. Raportet se thasht... Antigona është gruje, martune, kështu, kështu... Pse të rast? Pse qështë? Pse qështë? E që tash me nja? Jo. Jo, jo, jo. Këtë është tash Valionit tash Antigonën? E që i e kështu i e stabil? Pse një e Valionit tash Antigonën? Po, me Valionit i kam ma mirë punë, se e kuptej ma mirë. Se kësë më folë që i pa shko? A e të bo servil a shka burë, se s'pë të marrë vërë. A sënë nuk jam të kuptu. Po në intervjistën që është duhet. A ma mirë e raportin e kima Antigona me Valonin. E pa pëse arsye? Po thu që kjo në pas të rinë kjo... Kuptu në ma mirë, kuptu në ma mirë. E pëse që kësë po kuptoj me Antigona? A po të cenzuron në kuna, s'po të lenë dhe të hafsirë me fola, që ka kime? Ja, po pak, me s'kjo femën. Që shtu edhe para këtu i të për në qëtë keqë edhe në thuti herë kuj heraj. A me s'kjo femën? Nuk për në qëtë Ma bot. E martu me, që është ma bot? Ja, ja, ma bot, Valoni, pak kje pak ma e shtirë. Antigona është ma bot? Ja, ja, Valoni. Që është më thonë Valoni? Të buaj gora? Jo, dhe, po fulli. Po është allojnë e të buaj gora? Po më vejtë diqysh shumë. Po në që të keqë para publikët të bushë, e në këto intervjistë? Ja, s'ka lidhe pata, ja, pata së nuk delë keqë, po... Kush për të ngushton? Kujti, Allah, së me... Ja, ja, me Valoni i kam marrë. Po jo, burë se si ka kalzohë stabil me zvajgore. Që nëherë për thoma dhe e prapë njësaj. A, dhe që Antigona është producente, dhe... Po. Qësh mësh me posë me producente njërë në mirë, njërë është një farloj... I kam e dëtë mirë. Mëse ke blilë në s'ke, po naj shkeljet të drejtave. Dëri sa t'jo. Dëri sa t'jo. Qësh burë edhe për t'bi në Kosovë shohë dhe për në qëtë keqë ësht A do me të lagu krejt për emisionet? Ja, ja, mos hinë, mos hinë dhe. Jo, mre hiqë, mas më stinë mon në emisionet. Ja, ja, mos ashtu, valja, nuk ka nevoj. Po, jo, mre, po nuk ka në regull shtu që, ka në qëtë keqë për ato në... Po, dhe shpetim në rionë e se, a bedin se... Jo, po, vejt, ty që shumë... Vje, qasë e një smajlov, mon nuk vjasë, njëtën i mirë, po... Se, valjon, valjon, në mirë. Shpetim më shumë. Sa me të qëtë kam bo unë e ty që... Po ke po vetë cilin e dhe ma shumë... Po mirë dhe po pse pidan ti shpetim? Jo e dhe me cilin e kira kurët e më të mirë në po të përës... Se pidan Valonin ma shumë se mu... Kur po ke hala për shkrun Valonit, a mu... Po edhe për qëta dhe ishtë të më të mirë... Kusht ka bo Valoni, bloka unë? Po Valoni... Kusht ka pajtu me Valoni? Te... E unat kam bo blok në e hera? Jo, asti... Se më është ka këtë pak më të ushë me këtë. Pa dhe me këtonë, thash me dëtë, po me Valonin. Ka bon gjatë qëka problemi që s'pe kuptonë? Po... Jo me martu me. Po me jam shëftë ke përshu. Ja, besë. Veç pëse je sinqertë. Ja, ma shumë e sinqertë. Sametit jo një mirë. Do atë këtje për Sametin. Ja, ve zbave. O, jo po shurë zbave, që zbave Samet. E, tash për ime, kërën bëta ma shumë. Tash falë shka të dushë. Falë tash lirë. Ty. Aji, Samet, e ka. Samet? Qake, qake. Qake, qake, valore. Qake një këta, hajde. A jeshtë sikletë, Samet? Ona, jësë. A jeshtë sikletë kështu si sinqare, jo? Ja, jësë, tash i namësu para televizionit. Të është nuk për njën mos një kështu? Jo, në epizoda por e dyta u konë pak ma... Ma s'kletë? Po,
Tash je shiru. Po. Çka kimi thon valorët publikisht e kurse këto privatisht? Para publikisht? Para publikut, po. Para publikut me falënderimet janë të pakta. Institucion falënderimi është. Po, më të paktat janë me falënderu. Që na i kalon shancën më kon këtu me orë me gjet gruaje, me opni shancë, me na po, domethënë Kosova Erzi. Plus diaspora, se çore tash të është gjithë kapë, ti. Ka shka masë. Unë e atje shkullën fillore, ku e kumë kryu në vendin tem, dominën më shumë me njëfësia. Edhe nuk kumë posë, ju veqën... Shkullën fillore, pëse në njëfësi të shkullën fillore? Po që është është, nuk e di a është në shkolla tjera jo. Shkullën fillore njëfësi për shkazë. Ngom të shmu. Zdi a është në shkolla tjera ndo, po dyqysh aty ku e kumë kryu në nënë vjeqorën, veqën ka talent, dikush, ku me ditë sa, nuk e shtinë kurë, se open drejtë, no, praveti ku posë talent. I zgjedhin të mitë drejtorit të mësuesve që çfarë do të thonë. Po vjen në shabë. Mahollës kështu e se kanë shtinë për muzikë, se kanë shtinë për. Jo vetëm po plot ka pas dishëm edhe ka alo bleshë. Sa më di, sa më ti çfarë talente ke se për më plasë to i thon popullit, po ti dush më kallzu. Se mua më ke thon që din edhe me Knudin dhe me Aktrudin edhe tona din. Që unë në shkollë çka kam pas se sum kanë shtinë kor, jo se ka pas dishëm edhe të tjerë, jo veçon. Me recitu këmë ditë mirë, nuk më kanë shtinë asë njerë. Tash edhe mesat e mija... A me ndon ti, a ka mëndu shumica se kur që të dinë? Për shka? Dinë me recitu. Ja, kanë mëndu. A ata tjertë? Po. E po së të kanë shtinë? Po, që edhe mesat e mija që në shkufillurë, bile po thujnë, ala është sistemi juvë. I njajtë. Edhe ato dinë mirë me knu, me vizatu, me... Se s'po po është ta me dojtërë për në qatë shkullë? Vaj, më më mundësia atë se qëre kori shkullës, kur u konë kur i shkollës aty u konë maj mirë i një Jugoslavi, pa ta shpesi e kanë marrë këto. Pa s'ka kërë aty ha, në shkollë? Mos ka, ka pas që janë qmen gjinja kër e ka një, po tash, unë shka thash njëfësia. Në të rralje, në kërë? Po. Në qmen njërëzit kër e ka një? Kër e ka një, në kërë në maherë. Kër e ka një, Samet, në të kërë maherë? Publiku që ta, se di përra, pjo do këtë që di përra. I the palonë në falenderi shumë, që kemi thonë Antigonës? Dhe Antigonë në falenderi shumë, që ne ka opë edhe analizat e soj janë të mira shumë. Pa guzëm me përqaf njëre, kështu mitësisht? Mitësisht? Po. Këtë i trupi. Po, pëse jo. A, shpeteve atë i fell, po henë? Jo, rësë i fell, që vërë, që ishtë fell. Po, mërë. E normal, qaj. Aj, sa me të... Sa me bishë kujtjes? Ske nevoj që ashtë me shtë mu? Se, ani, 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 shpete. Grek, shakimi thonë producent avtu edhe publikut? Për producent atë mi, ma, s'moj me gjithë fjallë, mi falenderu që në momentin e duhen më kanë afru. Një këthes të malë tjetës? Po, jëmë kanë, dhe me thonë, një vjetë të fundit, një vjetë të gjysë të fundit, ma vishim shelë, në momentin e fundit dhe shtë zoti, i shkruva Antigonës edhe ma këthej, edhe nuk e zgjati shumë në më thirin në takim, më taku kështu me folë. Zdi që a me thonë, ju i falëndrej shumë, falëndrej zotin që egzistojnë, se janë shumë dhëtë shumë të mirë, janë njerëz, se prej filim, prej sezonit parë, kër e këm po, e këm vrejtë që nuk janë asti që dojnë mi marve që ata, dhe me thonë, fmite, qështëta, qështë ndodhin maherë që kallë që kësa medin shkolla, jo drejtora, jo këta diju në shka, po ata bashkë që kanë nevoj ose që... Në rase specifike. Në rase specifike. Edhe, për që ata më ka përqy kjo emision. Kjo format. Edhe, zdi, s'kam fjallë me qështë më falenderu, e falenderaj zotin që egzistojnë. Fjallë. Për publikun, i falenderaj shumë, që do mos prej momentit që i këm kalzu pjesën e jetës, nëse do zoti ka me kalzu halo, se ka shumë rase në ndodhi që më ka ndodhë njët, pësaj përket kësaj pjesë më ka nejtë ofër, edhe i falenderoj shumë, edhe ju them që nëse ka nevoj nëj për nëj këshila nëj sen, në më ka në aty në Instagram, edhe këm ju nejtë ofër, si do mos rastet këtë në veqenë, që të kalu më stemë që në kome se. Anti, Val, a e shtim me knu pak Sametin? Sa me ndonë ju dy? A, Samet edhe me në knu, Samet? Vëllaj, ju vëse prishë i qefin. A, pa në knu një kangës për qomi, se kemi bendin, qërë qëfar bendit mirë kemi. Jemi, Samet, ka funi emisionit, a dëmë knu ullën kam? A,
O, ndesh, në kom. Ja, ullë. Sa i te kryja? Jo, kjo ti, këno, ne e përnë tullë ullë. Ta natën kisha najtë. Po, pëse, pëse po thokë kështu? Se misioni i mirë shumë. E misioni i mirë, po misioni e banë ju të mirë, një jesë i vingë të sonë, së bëjku, gjë ma shumë. Edhe te pak me provokime, pak me... Po, po, vaka pak, po, po, për i darë e kim. Po, për i darë. Qa për në kërë në sante? Po, i... Valë, kërë e kërë njësë me kënumë, mas pari ti? On e qërë, ta shtë i du me kalëzu se më herët, se ku ti hek shkërnek, ndryshën zoni 100% edhe këtimi. Ma herët, ku më kënumë pak në përdoz. Kum knu ma herët mirë shumë. Ti se me ndosë, mas shko me knu kështu, nuk jo, mirës me muzikë. Jo, se pesi... Ka knu për porë, për po, të si ka hek kërnik, një hektar shumë. Prishët mos... zoni edhe prishët edhe knimi. A tu ka prish pak zoni, po thua? Shumë, se ju pak. E edhe... ki po një kongë, e ki një për më vuni kongë. Po tash, i kom bon frekë. Po dhe të valonit, do më thonë, ka mundësi mu... Mu këthy prap, ti njëtë në muzikore, problem, a? Problem, pak. Ti muzikin, filmat, parlament politik, didika, prap ki mu kono aktivo, se shumë qeve ki edhe shumë profesione ki. Shumë. Samet. Qëta? Valjana, po më nga knu pak? Po më rellet me thonë. Sameti, a Samet? Okej. Po ki qef, a? Po. Me cilin këngëtore kështë boj duhet? Me cilin këngëtore? Po, themën. Themën a mosën? Jo, këngëtore moshën nuk ka. One e kësha bo një duhet me Aida Doqin, që ju konë këto, të te, bile i ka morë komptë, si thujnë pëjteje, ta shubo konë këto. Aida shënë mirë, po, komptë pëjteje. Ka të komik i posa? Ta shimi në dyra. Kisha bo një duhet me tonë. Me dikon pëj tjera vojza, që këtojnë rap për shamull? Tajna me Linda. Jo, se qëre ta shti rapi për vojzat e na nuk konshtë, bëja qaqë, nuk kisha preferu. E së të kom pëjtë kur për puthje publike, Samet, a je gatshë me bërë puthje publike me nëjë vojzë mërëna aty në emision? Nuk e paske pa takimin. Ja, po të me pëjtë kështu mërëna. Se paske pa takimin në emision. Jo, a i ky, a të pëjtë në gjujtje, po kështu të amën puthje. Zimime. E kërë i gjajmë, falim dhe, valon edhe. E ka qenë gati, ka dasht mi bërë. A dasht, ja? Ka dasht, po. A i ki fol me të shpinë, Samet? Ka qenë takimi parë. Ja, po vetë shpëtimi, po thotë në emision, apo? Në emision dhe në emision. Jo në takime. Ja, në emision, në emision, studio. Po, po tash... Një i gacëm, a? Ja, mi gacëm, po tash qysh po shijet... Qef ki, besoj? Po, ka besoj që i shpejt, ka me orë të i këtë. Ka me ndodhë, po thua? Po. Si jo. A pja krisë kongës? Pja krisë, i pse jo. Mirë, hajde. Që më potra i ka shishtu. Ndërshme. Hajde! Unë me ty qysh me u pajtu, fjallë dhe kota pon të let mu, qiko tuk ka po atet, njëta fjallë mi tu qdo jet. Unë me ty qysh me u pajtu, fjallë dhe kota pon të let mu, qiko tuk ka po atet, njëta fjallë mi tu qdo jet. Unë jam plus, e ti minus, a prejtime ranë në pun, mujmë në bashk, dhe mra po më thot, ti që i priti me parot. Se ti po qesh, do me vetë veçaresh. Ti po do në veç avantur, por me mua s'mund të shkur. U po flase ti po qesh, do me vetë veçaresh. Ti po do në veç avantur, por me mua s'mund të shkur. Unë jam plus, e ti minus. Ta prejmë ti me rënë në pun, mujmë në bashk, dhe mra po më thot, si që i priti me baron. Opa! Ajde, ajde!
Samet, kështu, në festivale se ke përdu kur, për çka? Me mon pjesë? Jo. Ka nga magjike, për shumë. Qërë, shpetim se, më në që deshta me thonë ma herët, qërë, kje ke vëshin në cejmë, në cejmë, po. Dyqysh të na pse interesant dominon njëfësia në shumicin e rostë, e bëdy, nuk i di. Talent ki, pra? Qërë, unë e kumtosh të aktrimin pe fillimit. Por aktrimin e muzikën, dyjat. Unë e thosh, kam qëfë gjithë sen me pru. Qëfë kam e thonë, hongë pësëmoj, o Samet, hongë, në shku pësëmoj. Edhe në hongë kam qëfë pësëmoj. Po, kum apliku atë, po... Për në hongë? Ja, për në tren. A, kështë e më thonë, po loj për në hongë. Nuk ku mujt mu pranu. A, një, s'ka lidhje. Ka aktor në botë që nuk e kanë aktrimin e krymë, po janë shumë sukses. Nuk e kanë, po këtu jim në Love Kosova. Po, mirë. Valjan, për fun, konkurent dhe një përvësi për këtuit. Shpetim, kisha pas qef për fun, unë kom pas qef me pas një debat këtu, edhe të kom thonë, jam shumë i gatë që me pas me atë Hoxhën që... Me ke naftu Hoxhën, po Hoxha u konë shumë i sinqertë, ka thonë nuk e kom nisë këtë debat për me që një përvësi të keqe, po ka qenë reagim mi jam i mandi u boha modhe, edhe ka thonë une nuk... Nuk ka thonë që nuk vi, po... Nuk kom pas qef me pas debat për moshti, po debat për me sqeru disa sene në përgjësi. Qëka kështë doshti me sqeru për shumë? Me sqeru edhe me po, po të thëmë, nuk mirëna me komente, po në qare pa i diskutu që to që ka në të ndodhë në Kosovë, nuk kem. Tash pëse kem në guximin me i bo disa sene para se tjertë muin, unë nuk kom faj. Se s'dojnë me hecë me kohën, nuk kom faj pëse në Instagram vinë komentet mira, sepse në inja, edhe në Facebook vinë komentet këqia, sepse mosha është ma... moshat, ndrimet e mentalitetet dhe këjtu. Do më konë të gatshëm për shdo ndryshim, po jetu i heshtë, shtinë në RTP bërlogin edhe, ose kur qonë bijat e shpis me pasru dhe thojnë, po fshim vish ka të sheba. Nësa të kujtuat që të kam pasë shajt edhe prollën kërë e kënë njësë të fillim. Jo të njësë shkallë, po edhe prollën ka pasë shumë zhurëm, sepse janë një grup i njerëzve që përdojnë televizion publik, shumit e endë pa akademit, të arteve, por një farë zhurëm, po atë bo, po mandej ka qenë projekti maj sukses shumë në Kosovë, në herë që ka ndollë. Unë e besej që dhe këtë do tjetë projekti maj sukses shumë, edhe në tarëmën kanë me thonë që këtu jenë re për herë të parë problemet e vërtetat qëshnis tonë, cilat po më shefen, dikuj po i konvenon, dikuj s'po i konvenon, po nuk është mërënsi. Mërënsi është që kem pas guximin të partë, me shmimin që kem në shpinë, me këjtë atë barë që imi të bajtë, të na ofendu moralistat e rjetëve sociale, ta shë dhe jarë se kom a dertë, na thojnë që imi të pa edukund të degeneru me tja e tjera. Unë jam djali një mësusi që për 27 vjetë ka eduku komplet një fshatë, jëmë një djallë që në shkolla kom qenë shumë i sukseshëm, kom qenë për një zanësave matë mirë në shkollë, kom qenë punë të mija, s'pe imi folë tash me kalëzu i stuin, po du me kalëzu që këto punë nuk jenë punë të rrugës, po janë problemet rrugës të cilat i kemi sjellë, edhe po kem qefë me zgjellë institucionalisht dhe publikisht. Ju bëj apel gjithë tjerve, njërës të cilët kanë qef me vënu jetën regull, që të lemrohen, tjenë pjesë e këti emisioni, sepse do të gjeni adresin e duhur ku muj me ju ndimu, me ju prunë rrugë të mirë, edhe kjo është rrugë e Zotit, edhe pse për me shku dhejnë rrugë Zotit, duhesh me kalu shumë sfida. Për më ardhë njërë si Greki edhe me kalzu jetën e vetë, dhe me thonë me ta besu qatë problem, tjeshtë mundet me dollin njërë dhe me thonë këmë folë, po nuk është ashtu. Për me bindi konë, për me folë, para këtë popullit, ti duesh ata mas pari me bindë edhe me akriju besimin që ty mundet me të besu. Jo veç hajtë se po të kalëzaj. Unë i kumë, unë, kur thomë unë gjithmonë folë edhe për Antigonën, se jemi një njërë, se jo një ekip. Na ja jopim qatë besim njërë, sepse i thojmë edhe që ka do që të ndodhë të ardhmen, na kena më konë që aty me ty. Dhe me thonë, kur do me izgjith dikuj, diçka duesh më konë ofër ti, edhe me pasojat, masi që të folë. Që kemi thonë Hoxhës për këto? Hoxhës i thonë, kur dush, hajde folim, se me të vërtit kom qef, me kalëzu që edhe na e praktikojmë në këtë rast Kuranin, na kem shtu një njëri. Në Kuran shkru në që se pështë një njëri, kem shtu njërzimin, ku gjësë kem bukash.
mos foli për aksionet që i kemë bo bashkë edhe me Hoxhë Elvis Naçin, që sot jenë shtëpijat e marruna atje, e shumë semet e tjera, projektin që i kemë Antigonën që në fund sezonës, diku i mja ndërtu një shtëpi, për emisionit It's My Love. Bravo. Thjesht, letë vinë, letë të regojnë ku jemi na keqë, po, kjo është televizion, është emision, ne i bojmë këto në televizion seme të cilat pëjshojmë rrugë, njëta që i bënë edhe Hoxha në gjami kur manë vazë aty dhe kalëzën, seme të rrugës i kalëzën, thëtë mos bëni kështu, mos bëni ashtu, po ne nuk e kalëzojmë si prallat punë, ka jash dishka, po që ne pëjbojmë mirë, po kalëzojmë, që qështu janë, hadë të zhvillim bashkë, që kjo është. Nësë përshkojmë e bo senet kështë janë gjami, asë nuk përshkojmë e bo senet kështë janë rrugë, në senet e rrugës për i kalëzëm të. A kene pas kërsnime për jo. Familjarëve të ndryshëm, njerëzë vast, rrethëve të ndryshëm e të... Me su bazohi në komentet Facebookit, më su bazohi aty, sepse aty një njërë e thjeshtu, le të shkruun, dhe bom ja këtuj përgjigjën e bën shok me njëherë, qëfëse nuk i, po, qëfëse nuk ja këthena i vazhdojnë dhe është që aty janë, ta është ti mund kalëzëm, që fëse 500.000 vetë e shojnë në Facebook, së për të thëmë YouTube, 500.000 vetë e shojnë një video, pi 500.000 vetëve i merë 5.000 lajka, aja video, dhe e në 15.000, dhe më thonë që ka pëlqy. Shumitë, me shumitë qeveriset, me shumitë zbëndës. Edhe vinë 200 komentet këshia. Për 5.000 pëlqime. A duesh mingu që ato 200 komentet këshia, jo? E kjartë, ndikona, ina në fund edhe të vitit, edhe të emisionit, edhe mesajë, edhe porosia, edhe fjalla e jote e fundit për sante. Po mdo këtë ju keni edhe një emision për fundit nësë nuk a bëjt. Po. E kemi një edicion festiv, në gjysëm festiv. Shpëtim, mu, unë e kom folë shpesh, mu astrologia më ka ndru jetën edhe më ka ndru pikpamjen se si shof njerëzit. Astrologia më ka mësu që mi pranu qëfar do loj njeri që kom përbalë, sepse tash balafaqohëm realisht me problemet e njerëzve. Nuk zotin adon tanëve, si të mirëve, si të këqivë, si të këqitë, si tanë, në adon njejtë, edhe në ajep hapsinën, në gjithmonë mu pendu për vepra tona. Pendesa është vetëmja mënyrë e shpëtimit. Të gjitha ta që në shajnë, kishtë të qenë mirë mu pendu, se Zoti kam i falë, ne i kena falë gjithë qysh, ne jemi aty për me na kritiku, ne jemi aty për me na adhan një qasje tjetër në problemin që na po mundohemi mi zgjithë, i falim dëroj të gjithë njerëzit të cilë në ndjekin televizionin ton, punën ton, i falim dëroj të gjithë bashkëpunëtor ton, të gjithë sponsorët, e farim drejt Zotin që nga ka pa mësë shumë vjetëve dhe nga ka dhanë mundësin edhe njerë nga me pas një emision mësë shikumin në Kosovë, si e kena pas prallën në të panë. Kjo shansa e dytë për neve që universin a jepë. E farim drejt shumë familje tona që nga ka imë përkrahë edhe tash janë mësë kamerave edhe pranë pulteve të televizionit, fmi tonë të cilët janë rritë tash punojnë të gjithë me neve. E farim drejt kandidatë që i kanë pas guzimin marrë mullë në të karrigat bardha aty, duke marrë parasysh barën e bulizimit në rjetët socialje, e falim dërëj Valonin gjithësi që sëm ka shgënyu kur, edhe gjithmoni kam besu idejave tia dhe i ka përmbajt fjalë të vetam. Falim dërëj ty për këtë emision, po ashtu i uroj gjithë shqiptarve kuda që gjinden urime festa viti 3, ishala 2022-shi, 2022-shi ka me qenë viti bukur, se janë 3 dysha është një gjashtë, gjashtë është numri i Venerës, ka me qenë vit me shumë fat për shumë neve, kështu që unë shpresoj që dherim fund sezonës kena me nëzirë qifte, e qifte, e shumë dashnimi dhe në këti populli, urime edhe shumë gëzore. Grek! Një përshëndetje dveçan për nonën dhe për vajzën tonë, për këtë fund viti. Nonës të jam i thëmë që i këmë prëmë, i këmë, dhe më thonë, ja këmë dhëmë fjallën edhe në shpe, po të ashtje publikisht,
që duhet me hek me rakun krejt soj përket asoj rrugës që akum kalu, që em konë ma herët, se ka dorë zoti, jim taku me dy njerës që këshilat një kam posë shumë sinqerta, dhe më kanë afru me ato këshila jove që i kanë dhonë edhe e kretën obligimin, dhe duhet më konë shumë e qetë, për dresa, i këmë thonë edhe asoj që shtash edhe ma herët në shpe, që i këmë marë këshilat për dy njerëzve që ja ka vlejtë, që ka kohë, që këmë lypë, se gjdo, jo gjdo këshilë të flenë. Më ka flejtë këshilat e këtë në vedëve, kështu që nënë së temë, veqit pjesë, kjo, nënë e jam këtë pjesë e kohë, me rakë. Nënë që mojnë shqetësim për të mitëve. Tute që mos po i kthejnë, kjo ajo... Mos e shgënje. Asë njerë më kërë. Vajzës? Vajzës e du shumë edhe vishë për të qakë më bukë, më bukë vishë për të. Publikit dashur, hale val. Festat e fund viti të rime gjithve vitin e ri, është teja parë që në First Channel me 31 dhe të orë do tjetë programi shpëtimit, se gjithmonë e kemi pas programin qëndror të... të cilën e kemi punu na, këtë vit do tjetë programi shpëtimit, me datë e një do tjetë një Spine Love festiv, vazhdoni shini programet tona, vazhdoni i besoni i prodhimeve tona, një shpëtim që ka qenë një aktor, një moler, është bo një showman, është bo një producent, që lesh mu i me thonë producenti muzikor, që dy vitë është maj famë shmi këtu, është djali ma punëtor që në gjë, gjithmonë, këshillën e vetme dhe kritikën e vetme që ja kom jabi kom tonë që ti nuk jetë djallë punëtor, ta ka jabë zotë i veçat yllin, po dy vitet e fundit të më kibin që e djallë shumë punëtor. Andigonat në këtë punë të përgjigjet, nësë po vlasë, nësë sa orë të më thëtë këtë të si e punëtor, ta më andigon të regoja, jam punëtor, nuk jam. Valjan, andigon, falim dhe i shumë une, ju kom falim dhërru dhe vazhdimisht ka kam shku sepse jeni pjesë, se jam ja dhe ju jeni ata që ma këni hapë derën që ta Sameti një vëllim, një derë e vogël, po një rokëtimi gjatë dhe i madhë, po dera më ndeshë me moha Samet, me kamion me hinë atë derë. Falem derën krejt, juve që na këni pru diri këtu, në këtë fund vit, pralla më të parë për mu mbetje gjithmonë projekti ma i mirë, sepse u konaj me hek duvakun Samet, ti e din që ka është, kështë kështë në nëmëse, të të tjetë me një edhe Ajmaraku i nusnis, pra labë të panë për mu mbetet projekti ma i minë në Kosovë që nga pas lufta dhe do vite s'ka me pasa si projekti për mu, po edhe për publikën, sepse kanë kalu shumë vite dhe njerës halon në thrasin e emër të karaktereve, dhe më thonë ajo është fellin guritun në mendin e publiku tonë. Falenderit krejt stafit tonë që realizojnë këtë emision, falenderit krejt aty e njerëzve që vinë në zdo javë këtë emision, urime këtu festat e fund vitit dhe shihime në vitin 2022. Ju duam të gjithve. Puq, natër e mirë, falenderit juve për këtëve. Por, Samet Kamit, halja, kemë Samet. Ju, besh, te kam qefë më konë moderatorën të armën. Qështë e kështë e mbyllë që të emision, të regona, qënë kom? Qënë kom bëllë emisionin. Qështë e kështë e mbyllë që të emision? Ullu shpëtim? Po, më falj. Dhe Samet e mbyllën. Shka me bo? Vish me mbyllë. Për mbyllë emisionin. Qështë e kështë e për mbyllë që të emision? Ti e moderatori. Falendroj mësafirt dhe... Falendroj sponsor të janë përkraje të këti emisionit qëtë herë edhe sët. I falendroj mësafirt si që Shpëtim Desku, një moderatori mirë, Antigonën, Grekin, kandidati Ismalojt, po ashtu të paharushmin Valonin, që gjithë dhe ka bo emisionit mira. Juroj gjithë shqiptarve në diaspora dhe këtu ku dhe që jenë fejsa të fund vitit, ka që ishte përsonte. E stafin, sa me që e banë këtë emision? Cilin staf? Të kuqin, cilin staf, me brina. Të kuqin, jena të është dollën borë. Edhe stafin gjithashtu, edhe orkestrën, kamermonat, lemin, cimin, me tjerë, kështu. Ishte knatësi, natën e mirë. Natën e mirë! Si që kisha dhanë sot, veç me lujt me ty, me dy të rishikime, me ndjen ma këty, krejt e morën vesh se, veç për ty ka mardë, e ti nuk jenë gjendje, me ma thana i fjallë, je ka në qysh po dhënë vetë, me mu nuk po dhënë me nejtë.
Vesh ta dish ta kthen zoti aty ku se vret Je kalun gjysh po don vet Me mu nuk po don me nej Vesh ta dish ta kthen zoti aty ku se vret Qa kisha dhanë sot, vesh me lujt me ty Me dy tri shikime, me ndjen ma ke dy Krejtë e morën vesh se, vesh për ty kam ard E ti nuk jenë gjendje, me ma ta në i fjall Je kalun qysh po don vet, me mu nuk po don me nejt Vesh ta dish ta kthen zoti aty ku se pret Je kalun qysh po don vet, me mu nuk po don me nejt Vesh ta dish ta kthen zoti aty ku se pret